E infektimeve, por duke alën vendin alergjive, ndërse tjera në vazhdim në ditarin e pasdites juftoj të ndiqni. Një ngjarje rënd në Shëmblash të Durrësit, ku një 19-vjeçare u arrestua pasi dyshohet se vrau me armë zjarri babain e saj. Ngjarja është zbuluar 10 ditë pasi djali i viktimës kishte denoncuar zhduken e tatit në polici. E reja tregoi për grupin hetimor se kreu krimin pasi ati, po tentonte ta fejonte kundër dëshirës së saj. Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu prezantoi për herë të parë planin për Gazën pas luftës, i cili është refuzuar menjëherë nga palestinezët. Projekti nxjerr qëllimet e Izraelit për të vendosur policinë dhe ushtrinë në çdo cep për të garantuar sigurinë. Ukraina po përgatit një kundërofensivë të re kundër Rusisë për të çliruar territoret e pushtuara. Zelenski fton Trump në frontin e luftës në përgjigje për deklaratën se jep fund luftës për 24 orë. Ju përshëndes së gjithëve, ky është ditari i pasdites në ADYSEN. Do të jemi së bashku gjatë orëve në vazhdim. Unë jam Bruna Çifligu dhe do ta nisim me ngjarjen e rëndë që ka tronditur sot mbar opinionin publiku. Një 19-vjeçare është arrestuar nga policia e Durrësit e dyshuar se ka vrarë me armë zjarri të atin e saj, 49 vjeç, të cilin më pas e kishte varrosur në oborrin e banesës. Familjarët e tjerë kishin denoncuar 49 vjeçarin para 10 ditësh si të zhdukur. Motivi i këtij krimi dyshohet se është bërë tentativa timës për të fejuar vajzën për kundër dëshirës së saj. Për më tepër detaj kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga Shana Vlashi kolegun Arment Pire për të na dhënë më shumë detaj lidhur me këtë ngjarje. Të rëmend Arment, të përshëndes. Edhe një herë për të ndërtuar së bashku të gjithë dinamikën e kësaj ngjarje, të paktën me ai sa dihet deri më tani sipas të dhënave të policisë. Atëherë, kronologjia e ngjarjes nis të paktën 10 apo 12 ditë më parë, kur djali i viktimës Plum Meta denoncoi të atin për të humbur tashmë në policinë e Durrësit, duke qenë se ai prej disa kohësh nuk ishte paraqitur në shtëpi, dhe nga këtu nisën kërkimet nga ana e policisë së Durrësit, dhe jo vetëm, duke pyetur dhe familjar, por dhe banorët të zonës për ndodhjen e tij. Vetëm gjatë ditës së sotme është bërë mundur identifikimi i trupit të viktimës, i cili ka mbetur i vrar pas disa të shtëna me armë zjarri, ku autoria dyshuar mendohet se është e bija e tij, Hygerta Meta, por nuk përjashtohen pistat e tjera të hetimit, ku edhe vetë policia po heton përsa i përket bashkëpunimit në këtë krim të rënd. Nga pyetjet e para, nga ato cilat policia ka marrë në pyetje në dëshmi familjarët, ka qenë vetë 19-vjeçarja që ka rrëfyer pas disa tentativash mënyrën e krimit dhe arsyet si pasaj që kanë çuar të vrasë të atin 49-vjeçar. Bëhet fjalë për konfliktet vazhdueshme në familjen e tyre, një tentativë fejese pa dëshirën e saj, por nga ana tjetër dhe një dhunë fizike dhe psikologjike sipas 19-vjeçares që ati ushtonte në familjen. Ka qenë vetë vajza e cila e ka pranuar, e ka pohuar që e ka vrarë ajo vetë të atin e saj 10-12 ditë më përpara. Pranimi është bërë nga ana e 19-vjeçares sipas burimeve jo zyrtare nga ana e policisë, duke qenë se policia është ende nën hetim të ngjarjes, por vazhdimisht vjen në banesën e familjes Meta për të bërë verifikime apo kontrole të ndryshme. Edhe pak minuta më parë ka qenë një flot policie, një patrull policie prezente pranë familjes Meta, cilët janë ende duke u pyetur, një pjesë e tyre ende janë duke u pyetur në komisariatin, në një nga komisariatet e Durrësit, përsa i përket dëshmive, dhe të gjithë familjarët janë duke u pyetur. E vetme që ka pranuar autorsin ka qenë pikërisht 19-vjeçarja pas disa dëshmive apo pyetjeve të marra nga ana e policisë së shtetit. Nuk dihet nëse në trupin e viktimës kanë gjetur shenja apo gjurmë të 19-vjeçares, duke qenë se arma e krimit nuk është gjendur, ku aty mund të analizohen gjurmët balistike apo se çfarë ka ndodhur realisht për të bërë të mundur lidhjen midis zyrtarisht midis viktimës dhe vajzës së tij, e cila dyshohet se është autore. Por ajo çfarë është deri më tani publike, të paktën nga ana e policisë, është vetë 19-vjeçara që ka pranuar të marrë autorsinë e ngjarjes, duke mos dhënë emra apo mos duke mos treguar nëse ka pasur apo jo bashkëpunëtor. Megjithatë, janë disa kamera sigurie që burime jo zyrtare nga policia bëjnë me dije se është filmuar një person mashkull i cili ka dalë nga
automjeti i 49 vjeçarit, automjeti cili është marrë nga fshati Shënvlarsh dhe është parkuar, pozicionuar në brendësitë të qytetit të Durrësit pranë një zone të plazhit. Këto janë ndryshimet e para dhe po hetohet nëse 19 vjeçaria vajza e vogël e familjes ka bashkëpunuar në këtë krim me një prej vëllezërve, ndonse një prej vëllezërve të tjerë denoncojnë në polici humbjen e të jatit apo në mos vajza ka patur një lidhje tjetër, marrëdhënie me një person tjetër, cili ka ndihmuar në këtë ngjarje të rënd. Megjithatë janë dyshimet e para, ato të cilat edhe vet policia po heton, por deri tani pretenca zyrtare apo ajo finale nuk është bërë, duke qenë se të gjithë familjarët, antarët e familjes Meta janë ende duke u marrë në pyetje. Vajza e cila ka pranuar krimin, dy vëllezrit, nëna po ashtu. Edhe një pyetje lidhur me këtë të fundit, pasi nëse ka informacion, nëse ka bërë dëshminë e saj dhe nëse ka rrjedhur diçka, le të themi, nëse keni mundur të mësoni diçka nga burimet e policisë, pasi mendoj se është e rëndësishme deponimi që mund të ketë bërë nëna. Ende nuk ka, nga ana e nënës nuk ka ende një dëshmi zyrtare apo të rrjedhë nga ana e policisë së Durrësit. E vetmja gjë që mund të bëhet me dije janë dëshmitë që kanë dhënë familjarët, vllai i viktimës, po ashtu krushku i viktimës, të afërm të tjerë cilët gjatë paradites kanë qenë në vendngjarje, duke treguar se Plum Meta nuk ishte një person agresor, nuk ishte një person i dhunshëm, nuk ka tentuar asnjëherë të ushtrojë dhunë verbale apo fizike ndaj familjarëve të tij, ndërkohë që të njëjtën gjë pranojnë edhe për vajzën e cilas nuk kanë hije dyshimi se ajo mund të ketë kryer një vrasje kaq të rënd dhe aq më tepër sa i përket natyrës së saj sociale dhe psikologjike, për sa i përket ndërmarrjes së një akti kaq të rënd. Ndërkohë, të vetmit familjarë që ne mund të shohim, të paktën duke qenë se na është kërkuar edhe nga vllai i viktimës për të larguar një pjesë e mediave përtej zonës afër të shtëpisë, të paktën banesa e vllait të viktimës kanë hapur dyert e mortit për të pritur disa prej familjarëve. Është ky, si thua, është vetëm lëvizje që ne mund të arrim të shohim në fshatin Shënvlash, ndërkohë që tek banesa ku ka ndodhur, mendohet se ka ndodhur krimi. Po, edhe një detaj të fundit, Armand. Vajza ka pranuar, le të themi, autorsinë e vrasjes së babait të saj. Për sa i përket armës, nuk ka treguar për armën? Arma ende nuk është gjetur, është atëherë, ka dy dëshmi kontradiktore. Një dëshmi është se vajza e ka hedhur armën në det, pranë pistës Iliria, ndërkohë që një dëshmi tjetër ka qenë pikërisht ky kanal i pozicionuar në afërsitë të banesës së familjes Meta, ku padyshim nga kontrollet që kanë bërë dhe vetë policia nuk është gjendur, të paktën nuk është marrë si vend ngjarje ku mund të jetë hedhur arma, kështu që po kontrollohet ende se ku është hedhur apo është fshehur arma e krimit. Në dyja rastet as ende në pistën në det nuk ka një le të themi përgjigje nëse gjendet apo ajo aty arma, ndërkohë që është përjashtuar të paktën deri tani që arma të jetë fshehur pranë banesës, ashtu siç edhe vajza vet deklaroi në dy deklaratat e saj se e ka hedhur pranë një kanali pranë banesës së saj. Padyshim do të jetë arma e cila mund të japi më tepër detaje aty ku mund të jenë gjurmë balistike, padyshim, por dhe për të parë nëse ka apo jo bashkëpunëtor të tjerë në këtë ngjarje. Bëhet me dije paraprakisht që viktima kishte shenja të një litari në mënyrë të lidhur, por ende nuk konfirmohen. Pra janë gjitha. Po, ndërkaq Armand ka një informacion të fundit nga forcat e policisë, arma është gjetur konkretisht në një zonë moçalore. Nuk dihet saktësisht, megjithatë kjo mbetet për të parë nëse është afër banesës apo diku më larg banesës. Pra arma është gjetur. Gjatë minutave që flasim së bashku ka një informacion të fundit nga forcat e policisë që arma që dyshohet se vajza të ketë vrarë babain e saj është gjetur. Megjithatë këto janë informacione të cilat do të konfirmohen edhe gjatë minutave dhe orëve në vazhdim. Armand Piret, falenderoj shumë për gjitha detajet që na përcolle në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Shëna Vlashi i Durrësit në këtë ngjarje të rëndë që ka shokuar sot jo vetëm banorët e fshatit, por krejt mbar opinionin publiku. Një 19 vjeçare dyshohet, në fakt akti është pranuar nga vajza të ketë vrarë dhe të ketë varrosur babain e saj afër ambienteve të shtëpisë me pretendimin se ky fundit kishte tentuar që ta fejonte pa dëshirën e saj me një emigrant.
Ndërkaq, në lidhje me këtë ngjarje ka reaguar edhe ministri i Brendshëm Taulant Balla, nga Korça i ka deklaruar se betejë me krimin në familje nuk mund të fitohet vetëm me angazhimin e policisë, por të gjithë shoqërisë, përfshirë këtu dhe mediat. Viti 2023 ka qenë një vit me ngjarje të rënda të krimit brenda familjes dhe po ashtu një numër i rritur i dhunës në familje, kjo dhe për shkakun se policia është munduar të identifikojë të gjitha rastet që kemi pasur sinjalizime. Kjo betejë nuk është një betejë që mund ta fitojë vetëm policia e shtetit. Policia e shtetit është aty për të bërë ndërhyrjen e parë dhe natyrshëm për të vendosur para ligjit dhunuesit. Por kjo është diçka që mendoj duhet i bëjmë një apel gjithë shoqërisë sonë. Dhe lufta kundër dhunës seksuale, dhunës me bazë gjinore nuk është diçka që zhvillohet 2 javë kur mbledhen gjitha shoqatat e këtij vendi për të sensibilizuar, mendoj që kjo duhet bërë çdo ditë. Dhe ju mediat keni një merit veçantë, sikurse keni edhe një përgjegjësi po aq të madhe për të sensibilizuar dhe për ta bërë shoqërinë sa më të bashkuar kundër këtij fenomeni të papranueshëm. Ne do ndryshojmë tërësisht atmosferë, do të fokusohemi tani tek fusha ekonomisë. Pak ditë më parë, konkretisht të mërkurën, Këshilli i Ministrave e ka rishikuar edhe njëherë buxhetin e shtetit, duke rritur pritshmërit për të ardhurat 11 miliardë lekë, gjithashtu 4 miliardë lekë do të vendosen në dispozicion të sektorit të fasonerisë në formën e garancisë sovrane. Dhe ne do të flasim më shumë lidhur me këtë temë. Mua në studio është zoti Edvin Prençe, që është kryetari i Shoqatës për Eksport Albania. Mirëserdhë, faleminderit zoti Prençe. Dhe në anën tjetër është e kolega jon producente për biznesin e CNN, Aurora Sulçe. Aurora, mirëser dhe faleminderit. Faleminderit shumë. Atëre, zoti Prençe, nisim së bashku. Gjatë gjithë këtyre muajve është diskutuar kaq shumë për fasonerinë, meqense është një, le të themi, për eksportin, meqense është një ndër sektorët që ka patur më shumë probleme dhe kjo si rezultat edhe të zhvlerësimit euros, por jo vetëm. Tashmë ka një ndihmës, paktën kështu është proklamuar, një ndihmës për biznesin, për kompanitë fason të marrin kredi me garancinë e qeverisë, garanci sovrane. Është kjo e mjaftueshme për ju? Patjetër, në radhë të parë është për të vlerësuar, të themi, ndërhyrja e shpejtë pas takimit që patëm me kryeministin e Shqipërisë zotin Rama. Dhe përgjysmë edhe institucionet përkatëse, ministrit përkatëse që në një kohë afat shumë të shkurtër bën të mundur daljen e këtij akti normativ. Pa tjetër, kjo është një nismë shumë pozitive dhe shumë incentivuese dhe mbështes dhe ndoshtë edhe shtys për sektorin, por pa tjetër ka disa pikat e tjera që duhet të diskutohen më pas në tavolinë teknike, të cilat së bashku do mund të bëjnë të mundur në radhë të parë ringritjen e sektorit, qëndrueshmërinë e saj dhe pa tjetër edhe rritjen e eksporteve dhe rritjen e pse jo dhe vendeve të punës. Aurora, është një zgjidhje për biznesin fason garancia sovrane? Duhet parë se sa cilat do të jenë kushtet që do të vendosin bankat me garancinë sovrane. Do të thotë në momentin që Edvin Prençe apo një kompani tjetër do të drejtohet bankave për të marrë një X kredit caktuar që ka si objektiv kryesisht kryerjen e investimeve që fasonistët të kalojnë nga përpunimi me material porositi në cikël të mbyllur dhe të krijojnë ato që quhet Made in Albania, pra produktin tërësisht shqiptar, cilat do të jenë normat e interesit, cilat do të jenë kolateralet që do të lihen, sa do të jetë periudha dhe fleksibilitetit në rast të se duke qenë kredia fat gjata mund të hasi në problematika të ndryshme gjatë viteve kompanitë prodhuese tekstileve dhe këpucëve, pra duhen parë kushtet në tërësi të kreditimit, në qoftë se do të jenë apo jo të favorshme për kompanitë shqiptare për të aksesuar më pas edhe për të konkretizuar me investime apo me çfarë do të përdoren në bazë të interesit secilit prej bizneseve. Por sigurisht që është një ndihmë parë, është një reflektim, kujtojmë që deri në 10 orë qeveria nuk kishte pothuajse asnjë reflektim për sa i përket kërkesave që vinte nga Proeksport Albania që mbron interesat e industrisë fason dhe unë besoj reflektim. Dhe në fakt unë besoj që kjo lëvizje duhet të ishte bërë përpara buxhetit 2024. Ne kujtojmë që s'ka kaluar as 2 muaj tashmë që kur u miratua dhe kjo në një farë mënyrë nuk tregon as përgjegjshmëri dhe as seriozitet nga ana e qeverisë në këmbëvështrimin tim si gazetar. Duhet kuptojmë që buxheti i shtetit është ligji më i rëndësishëm i financave
publike dhe aty reflektohet planifikimet që qeveria bën për paran publike, pra sa para do të mbledhin nga taksat edhe nga tatimet e qytetarëve dhe biznesit dhe si do ta përdor paran publike. Dhe në rast të se ti nuk e ke të qartë situatën dhe shkon në një rishikim të buxhetit, pa mbushur 2 muaj nga hyrja në fuqi për një problematik që ty nuk të ndodhi në mënyrë emergjente. Pra nuk është se ndodhi diçka dhe ti u detyrove të bëje këtë rishikim që do ishte i kuptueshëm, siç mund të ishte rasti pandemisë apo rasti tërmetit. Ti ishe prej gati gjysmë të dytë të 2023-shit në dieni për problematikën që po haste industria fason, për problematikën që po haste nga euro dhe ishte diku e pritshme se si do të vente deri diku. Parashikimi me kursin e këmbimit dhe ndikimin që pati tek këtë lloj biznesesh. Pra nuk ishe i papërgatitur. Dhe këtë gjë, këtë reflektim duhet ta kishe bërë në fillim përpara se të arnosh, le të themi, pa mbushur 2 muaj buxhetin e shtetit. Zoti Prençe, ju shprehet falënderues në fakt, por ne si gazetar Aurora e tha që gjërat duhen thënë ashtu si ç'duhet, ne shohim dhe me sy kritik çdo veprim, çdo vendim që mund të marrë qeveria. Tani në kushtet ku biznesi fason gjatë gjithë kësaj periudhe ka patur probleme të mëdha, madje disa kompani fason arritën deri në krizë. Kjo vëmendje tani e qeverisë, sa do t'i hyjë atyre në punë, sa do t'i ndihmojë? Atëherë, duke u bashkënduar asaj në atë që i tha Aurora, patjetër që ndoshta nga ana tjetër ato kanë parë edhe efektet sociale, impaktin social që tashmë është krijuar. Ne mund të flasim vetëm nga muaji janar deri më sot që i flasim bashkërisht, që janë rreth 50 ditë, mund ta quajmë ose 40 ditë të pastra, janë mbi 4500 vende të humbra. Mund të flasim për një rënje të eksporteve. Si do të rikuperohet kjo tani? Që janë rreth 1 miliard lekë vetëm krahasim me 2022-shin. Absolutisht për te falënderues, sepse është në edukatën e çdo njeriut nga ne që kur ka një ndihmës falënderohet, por nga ana tjetër patjetër që janë edhe kritere që tha Aurora më shumë qartë dhe bukur, që janë disa pika që ne kemi krijuar ose kemi thënë që këto duhet të jenë. Dhe para është kolaterali. Bizneset e sektorit tonë në shumicën e rasteve nuk kanë, të themi, ambientet e tyre ose nuk kanë çfarë të lënë për kolateral. Ajo çfarë ne kemi kërkuar është pikërisht 80% e këtij kredie që ne do marrim të garantohet nga shteti. Pika dytë shumë e rëndësishme është edhe përqindja e kredisë, sepse në fund të ditës po flasim për një kredi, nuk po flasim për një grant ose të themi lekë që shteti po fal. Të jemi të gjithë koshent. Dhe këtu do të ketë një reflektim nga ana e qeverisë, në rast se nuk është zero, maksimumi deri në 1.5%. A kanë interes kompanitë fason që të marrin kredi? Interes patjetër që ka. Ka sepse atëherë ne kjo është një fazë siç tha Aurora që ne kemi kërkuar mbi 3 vite. Pra është një fazë e këtij sektori që tashmë nuk mund të jemi më kompetitiv për krahun e lirë të punës. Këtë jemi të gjithë koshen dhe kjo ditë do vinte dhe ne kishim parashikuar dhe ja ku erdhi. Për te krizës së kursit të këmbimit, për te çfarë do të rritjes të kostove. Dhe për të kaluar në fazën e dytë që është shumë e rëndësishme, pra prodhues në ciklin të mbyllur, patjetër që bizneset të vetëm nuk kanë likuiditetin, nuk mungon likuiditeti për të bërë investimet e nevojshme. Në çfarë? Në makineri, që makineritë automatikisht të çojnë në rritjen e produktivitetit dhe të cilësisë. Në çfarë? Në ambientet. Pra, këto lloj investimesh pa një mbështetje suport nuk mund të bëhen. Por pika tjetër e rëndësishme janë edhe është edhe modeli i overdraftit. Pra, diskutimet tona që ne kemi bërë në ministrinë përkatëse, është nuk mjafton të themi paketa vetëm e ndarë për investime, por do të ketë në këto brenda saj edhe një zë që është overdrafti, pra likuiditeti i nevojshëm, që bizneset të kenë mundësinë të aplikojnë për të blerë lëndën e parë, për të bërë promovimet, për të certifikuar. Dhe këto janë faza që në rast se ne nuk bëhet aktive sa më shpejt dhe shpresoj që brenda muajit prill kjo gjë të bëhet sa më shpejt aktive, patjetër që bizneset kanë interes ta bëjnë një gjë të tillë. Pse? Sepse kemi mbi 30 vite eksperiencë, pse? Sepse kemi know-how-in dhe forcën për të bërë një gjë të tillë, patjetër që do ketë dhe bizneset që do mbyllin, sepse po nuk ndryshojmë mendja e bizneseve që do të diversifikohen, mos të presin të bëhen vetëm tien vetëm fason, absolutisht. Ose të bashkohen, ëh, nuk ka asgjë të keqe. Bashkimi ajo, patjetër që ka ndodhur dhe po vazhdon të ndodhë sepse shkrirje. Po bëhemi si ai komshiu në kohën e vjetër që thotë ai shkoi çik merr çik kryp merr çik miell, dhe njëta gjë po ndodh tani për të mbijetuar. Aurora, ti jemi pak më konkret. Pra sikurse tha dhe zoti Prençe, dihet tashmë që prej 3 vitesh është krijuar kjo krize në biznesin fason që nga koha e pandemisë. Vende të humbura punë, tha zoti Prençe tani me garancinë sovrane. Sa do të ndihmojnë ose sa do të rikuperohet ky hendeku i krijuar prej gati 3 vitesh për biznesin fason? Vazhdimisht nga dy biznes ke zhvilluar biseda me sipërmarrës të bizneseve fason, tani sa do t'i ndihmoj ata duke ditur parasysh gjendje ku ndodhen? Dgjoj, garancia sovrane nuk është çelësi magjik.
do të nuvdha qeveria 4 miliard lek, se nuk është se qeveria këto 4 miliard lek ja jepe Dvini dhe gjithë kompanive dhe i shpëton. Jo, janë, që ta kuptojnë qytetarët, janë ca para, cilat qeveria i heq me njën si garanci, për kredit të mundshme, hipotetike që mund të marri Edvini dhe kompanit serioze që duan të zhvillohen dhe të kalojnë në një stat më tej. Mund të meren kredi sa të mbulohet garancia 4 miliard që të rastimi mirë. Mund të mos meret as një kredi dhe qeveria të 4 miliard që në ka të gjepi saj prap nuk dha asgjë. Mund të meren kredi sa të mbulohet 2 miliard, 1 miliard, kjo mbetet për të parë. Prandaj thash janë disa kushte, sepse në finale, pavarësisht garanci sovrane që vendosë qeveria, marrëdhënia është drejt për drejt e Edvinit me bankën, do të thotë, ti e qeveria dhe thua Aurora, ti si banke 4 miliard lek garanci në qovë se ju jep kompanive fason para, por amasa do që ti je, le temi interlokutor apo mbështetës, marrëdhënia ime si bank me Edvini si biznes është e dyanshme, unë do bëj analizat e mia të riskut për të parë në qovë se mua më leverdistja jap Edvini dhe ja jam e sigurt për paran që jap, sëse dhe unë e kam paran e depozituzve shqiptar. Nga ana tjetër dhe Edvini do të amendoj mirë në rase kushtet që unë do t'i ofroj si bank, do t'i leverdisin e Dvinit, pavarësisht garancis, që mund t'jet një element ndihmus. Pra, askush nuk t'jep sot në këto kushte garancin që ky instrument që qeveria vë dhe që absolutisht është pozitiv, e kemi parë edhe gjatë paketave të ndihmës së pandemis. Garancia sovrane një nuk u e zaurua, garancia sovrane 2 u e zaurua, sepse varet nga kushtet, interesat, kolaterali, marrëdhënia, që në finale për sëris, betet personale, e imja si bank me Edvini si biznes, pavarësisht se ti si qeveri qëndron aty dhe plotëson tre këndshin. E thënë më thjesht që ta kuptojnë të leshikusit. Tani, Për që në konkret, një kompani fason që është në kriz në këto momente, me zipo mbajt në këmbë, kjo garancia nuk e merë dot, sepse duhet kuptojnë, kjo garancia nuk është për të kaluar ditën, nuk është për të paguar punonjësit, nuk është për të kaluar hallin, për plotësu kontratën që ke marrë. Kjo është të merren makineri dhe ti nga lënda e parë që merr në Itali për të bërë këpucë dhe e bën këpucën dhe çon prap në Itali, të marrësh makineri që të marrësh lëndën e parë ti si biznes, ta bësh këpucën këtu, ta hapësh dyqanin tënd, të furnizosh edhe dyqanet e tjera, tregun vendas dhe ti vësh emrin tënd me Made in Albania. Për këtë është garancia sovrane. Okay. Pra, është për ato biznese të cilat sigurisht kanë vështirësi, por nuk janë duke vdekur, apo duke u mbyllur. Pra, shërbejnë për ta çuar biznesin fason nga material porositësi në një shkallë më lartë për ta bërë prodhues. Pra, ato kompani që mund të shpëtohen. Sigurisht nuk mund të shpëtohen të gjitha, nuk mund ta pretendosh në ekonominë e tregut dhe në një vend që është konkurrencë e hapur që qeveria të shpëtojë gjithçka. E para sepse nuk duhet të shpëtojë qeveria gjithçka dhe Edvini nëse është i aftë kundrejt Aurorës që bën të njëjtin punë, absolutisht me përsin e vetë avantajin që vetë duhet të jetë mbi tregun edhe më mirë se tregu dhe jo të jetë i barabartë me mua që kërkojnë ndim nga qeveria të ndimoj qeveria. Pra, të ndajmë këtë. Por sigurisht janë disa faktor të cilët shojnë në tërsin e industrisë në problem, kur qeveria nuk mund të lej biznesin vetëm. Për më tepër, kur është me i numër të madh të punësuar, me një impakt, pra bën një vlerësim. Dhe gjenden këto lloj instrumentash. Po kjo është për këtë kategori dhe nuk është Chelsea. Chelsea është që e para që si do ndihmosh që të ketë likuiditet, sepse fasonët, vini mund ta shpjegoj më mirë, kanë kontratat 120 ditë të cilët duhet të paguhen për të mbyllur, ndonjëherë ndodh që nuk arrin dot të kenë këtë likuiditet, duhet bëri mbursimi më i shpejt, që qeveria të mos ju marr borxh, me thënë të vëshën që këta e kanë paguar tua kthej në kohë sa më shpejt, pra të gjejnë forma që të kenë likuiditet, pra të kenë para si biznes për të xhiruar. Pastaj kush do të jaftë të kalojë në stat tjetër absolutisht me garancinë sovrane mund të aksesojë pikrisht kjo është për të pasur likuiditetin e nevojshëm, ne kemi një nga kërkesat tona, sepse në radhë parë ne duhet dim se çfarë kërkojmë. Dhe kjo analizë është bërë nga ne. Duke qëndruar likuiditetin që po thoni, është pikrisht kjo, sepse ne kemi kërkuar që kur bëjmë këto lloj investimesh, amortizimi të jetë në 40% dhe jo në 20%. Dhe jep në një farë mënyrë një frymarrje biznesit. Pika dy që është shumë e rëndësishme për të kthyer edhe kritereve, pikrisht këtë kemi thënë. Në momentin që një biznes në 2023 ka dalë një fitim shumë marsh shumë të ulët ose pothuajse fare, as pak, të merret bilanci i 2022-shit. Këto janë kushte jo pse kërkojmë ne,
të janë kushte, pikrisht për të bërë atë që është për të bërë, për të qenë e aplikueshme nga të gjithë dhe të përfitohet nga të gjithë. Në të kundërt, do jetë një garanci thjesht për të thënë dhe thjesht për të bërë. Ne nuk kërkojmë gjë të tillë. Përsisim, është një garanci, është një kredi, nuk është një lëmorshë dhe se tillë ne kemi përgjegjësitë tona, por në këtë moment dhe qeveria dhe institucionet mbrokësi duhet marrin përgjegjësitë e tyre që të jenë të gjithë aktorët të ndërgjeshëm që kjo të ketë efekt. Në të kundërt, themi në pikën 0. Aktualisht si është gjendja e sektorit, zoti Prenche? Aktualisht gjendja është tepër rënduar, sepse ka një trend në ulje të biznesëve në ratë park ose të klientëve tanë që po largohen nga vendi. Në shumicën e rasteve janë klientë, të themi që i kanë qenë në Shqipëri, mund ta themi edhe për krahun e lirë të punës që tashmë nuk është më, dhe ndoshta nga një ran ishte në është normal. Më mirë të mos jetë, sepse jemi gjithmonë, më falë Edvin, kemi thënë gjithmonë Shqipëria është të rejse për investorët e huaj, apo për bizneset për krahun e lirë të punës. Jo, edhe për vetë Edvinin dhe industrinë, sepse janë shumë bizneset cilat janë serioze, nuk kam se ta temohen si biznese sklavërie. Pra që marrin njerëz në punë edhe i trajtojnë me ca rroga lëmoshe dhe me kushte jo të mira. Pra ndaj po them, nuk kjo gjë duhet të përfundojë. Edhe kur ne para disa vitesh diskutonim që ne jemi tërheqës dhe sillim investitor sepse nuk kemi sindikata apo nuk kemi pagat ulta, kjo nuk është normaliteti me cilin funksionon tregu i punës. Ne duhet të jemi konkurues për produktivitetin. Ne kemi një mosh të re, relativisht të re krahasuar me mesatarën e Evropës, pavarësisht se jemi duke u plakur edhe ne si shoqëri për shumë probleme demografike, por akoma këtë mosh të re ne mund ta shfrytëzojmë si avantazh për ta trajnuar, për ta diversifikuar në sektor, për ndihmuar biznesin të diversifikohet brenda produktit dhe të kemi avantazh produktivitetin dhe jo më pagën e ulët apo mungesën e rregullave të qarta të lojës. Dhe në këto 3 vite, le të themi, sa biznese fason janë mbyllur, sepse kanë falimentuar. Atëherë ekonomia në përgjithësi është dinamike dhe se tillë ka mbyllur dhe ka hapi. Por edhe çfarë mund të themi që është shkak i kësaj, shkak i krizës të themi aktuale, i pamundësisë të bizneseve për të gjetur klientë të rinj, pamundësisë të bizneseve për të pasur likuiditetin e nevojshëm për investime, patjetër që është në rreth janë në shumicën në zonat rurale që kanë të themi më kontakt më të pakët me jashtë, pra janë më të kufizuar. Patjetër që ka pasur në rreth 10% të bizneseve tona ose në rreth 50-60 biznese. Dhe kjo ka ndodhur brenda këtyre 3 viteve? Jo, jo, flasim vetëm muajin e fundit. Në fund, 4-5 muajin e fundit. Dhe këto biznese o janë mbyllur ose kanë reduktuar linjat prodhuese. Pra, të themi në tërësi është dinamike, por shpresojmë që kjo paketë patjetër e shoqëruar me ndërhyrjet e tjera shumë të rëndësishme, siç është trajnimet profesionale që janë shumë të rëndësishme. Është fakti i promovimit të bizneseve në panajire dhe shumë, të themi, aksesor mund të quajmë, por shumë të rëndësishëm që duhet të bashkërendojnë, bashkëngjiten kësaj pakete, pa tjetër që ky sektor do të mund të mbjetojë dhe do të mund të kalojë në fazën shumë të rëndësishme të ciklit të mbyllur. Ndërka që ekzistojnë mundësit që edhe industria fason të ridimensionohet, të kalojë në këtë ciklin e mbyllur, Made in Albania që ju thatë, zoti Prenche? Pa tjetër është si një organizm që si thonë vetë regjinerohet dhe vetë vdesin celulat që nuk janë për të jetuar më dhe pa tjetër që ka, ne jemi koshen që do ketë dhe biznesi që do mbyllen, mund të ketë dhe biznesi që do përthithe nga biznesi më të mlaja, mund të ketë dhe biznesi që rriten më komë shumë dhe këto të voglat i mbajnë të themi si antenat e tyre, pra do ketë një redimensionim, absolutisht jam shkoshen të kësajt, por për krasë sajt, për sërisë, duhet të incentivohet dhe kjo që është kërkuar nga ne zonat rurale të ketë zhvillime ekonomike të tilla dhe politika ekonomike që këto zonat rurale të ketë mundësim të zhvillohen dhe të vazhdojnë të jetojnë. Sepse në të kundërt po fokusohen të gjitha në zonat qendrore të Shqipërisë dhe këto zonat rurale po fillojnë të vdesin dhe nuk ka aktivitete të tjera ekonomike. Aurora, lidhur me këtë edhe si për situatën, domethënë për këtë krahasimin me zonave urbane dhe atyre rurale për sa i përket përqendrimit më të madh në qendrat kryesore, çfarë ndodh në zonat rurale për qendrën konkret? Atëherë, e para duhet të kuptojmë një gjë, krizat janë dhe mundësi. Do të thotë ka pasur biznese të cilat kanë lulëzuar në periudha krize, që kanë shpërthyer edhe në periudhat e posluftës. Kështu që industria fason këndushtimin tim pavarësisht gjithë problematikave, duhet ta shohë këtë gjën gotën plot. Gjysmë plot me idenë që duke vendosur le të themi këtë bashkëpunim të ri me qeverinë,
duke qenë se qeveria ka kuptuar rëndësinë që ka tashmë si industri edhe nga pikpamja sociale pra numrit të punësuarve, ta shfrytëzojë në thonjza pozitivisht me qëllim që të arrijen ato kërkesa që janë të mundshme për gjitha palët, do të kalohet ky si moment për të kaluar më pas në një cikël të mbyllur në prodhimin Made in Albania. Kështu që unë besoj që krizat janë mundësi dhe kjo mund të jetë një moment shumë i mirë për tu ringritur dhe për tu ridimensionuar industria fason. Sigurisht që besoj që vetë kompanit janë ato më të interesuarat për të kaluar në një stad tjetër zhvillimi, sepse po të shohim pas periudës së pandemis, ka ndryshuar tërsisht mënyra se si bëhet biznes. Jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën. Nuk ka më biznes tradicional. Tani ka biznes... Zhvillohet digitalizimi, zhvillohet teknologjia, janë rrëzuar muret, le të themi, ekonomive lokale, nuk kam ekonomi shqiptare, italiane, tani ti brenda Zoom meeting e përdoni shumë pak, tani është bërë normaliteti ynë. Dhe ti kur nuk ke më bariera në të komunikuar apo në të bërë biznes, apo për të bler, apo për të shitur. Dhe gjitha këto janë mundësi të reja që vendosin biznesin shqiptar përpara sfidave. Pra duam apo s'duam industria fason apo çdo lloj biznesi në këto kushte të reja që bëhet biznes në një botë globale, duhet të përshtatet dhe të ridimensionohet. Kjo është sfida e tyre si biznes edhe këtë duhet ta përballojnë. Në të kundër, mua si klient, si konsumator, ty apo kudo tjetër e kanë të humbur dhe për shkak të euros apo një faktori tjetër, nëse nuk përshtaten në këtë realitet të ri, do duhet t'ia vën Chelsea. Biznesit të tyre duan apo s'duan, herët apo vonë. Është drejt ajo që kërkojnë tashmë zhvillimin e zonave të caktuara. Dhe nuk janë vetëm zonat rurale, Bruna. Po të shikosh, të paktën nëse do shikim të dhënat e fundit demografike që konfirmojnë një krizë demografike që po kalon ekonomia dhe shoqëria shqiptare. Ne tani kemi qytete të cilat po boshatisen, ke Kuksin, ke Dibrën, ke Gjirokastrën. Sepse zhvillimi urban ekonomik është zhvilluar në një trekëndësh që ka qenë deri dje, po unë po shoh tashmë edhe në pjesën e Vlorës, që ka qenë Tiranë, Durrës, Fier, tani është zhvendosur pothuajse në komplet pjesën perëndimore të Shqipërisë. Ndërkohë që zona lindore është sikur është një kontrast shumë i fortë. Këtej me ngjyra dhe këtej bardhëzi. Ndërkohë që këto në vetë vete po investimet, aty janë investimet publike të rreqin me vete investimet private dhe publike se janë shërbime në vetë vete. Ku ke ujë, ku ke shkollë, ku ke rrugë më të mirë ti, ku ke aeroporte, ku ke stacione autobuzi, pra është një rrjedh logjike, është jeta. Dhe njerëzit shkojnë aty ku i kanë të siguruara. Do të thonë ne duam qetësinë, por ne nuk shkojmë dot në Kukës edhe të duam për se na pëlqen Kukësi. Nëse nuk ka rrugë, nëse nuk ka ujë, sepse ku do jetojmë? Nëse nuk ka energji elektrike, nuk kuptoj elementët bazë. Por nga ana tjetër, qeveria duhet të interesohet për të zhvilluar dhe këto zona. Dhe nëse ka një interes konkret nga industria fason, hajtë ja plotësojmë kushtet, aq sa mundet industrisë fason, duke i dhënë çfarë duhet vini për të bërë aktivitetin e vet për ta zgjeruar, i duhen ambiente, sepse ata nuk kanë të tyre. Tani të mos vjerë të vini të blej një godinë tre kaçe dhe t'i lëj gjithë paratë aty, ja jep qeveria me 1 euro ose ja jep falas për 30 vjet, për 40 vjet, ajsa të vini të ketë mundësinë këto paratë blerjes t'ia paguajë qeverisë, qoftë edhe me këste. Dhe ja ku vendos, i jep mundësinë një fugoni që t'i bledhi atë një autobuzi të vogël, që t'i mbledhi gratë që punojnë apo burrat që punojnë te kompania e vinit nëpër fshatra, nëpër stacion e caktuara. Dhe këtë bilet, këtë kosto, sa do e vogël, ja mbulon pushteti lokal, apo ja mbulon dhe qeveria, pra gjende forma të tilla për ta zhvilluar. Këtë gjë, Edvinin, me kë e bën, në cila zona, ku e bën tregtinë, e bën për shumë me Bulgarin, si ta lidhim me pikën, apo me kontratat, pra gjende forma nga më të ndryshme dhe paralel çfarë bën, ti ndihmon industrinë fason me fuqi punëtore, ti nga ana tjetër ndihmon edhe zonën aty, sepse ato gratë që qëndrojnë gjatë gjithkohës në shtëpi, nuk kanë çfarë të bëjnë, tashmë dalin dhe kanë si çojnë një të ardhur për familjet e tyre. Burrat nuk kanë se të punojnë 3 muaj apo 4 muaj në emigrim dhe shohin pasaj dhe drama sociale nga më të ndryshme. Pra zgjidhje ka u vetë 2-3 shoqë ta. Tash dy zgjidhje të shpejta, por po të ulesh me lasë me letër modele të zhvillimit rajonal kanë në të gjithë botën që mund të aplikohen. Po bëj edhe është fatkeqësi. Në thojza fatkeqësi. Që një gjë e tillë akoma nuk po kuptohet këtu. Do të prenç, unë kisha një pyetje lidhur nga ajo që tha Aurora pak, sepse më gatsmë ajo që tha Aurora pak më herët lidhur me kushtet jo të mira që ofrojnë disa biznese fason për sa i përket pagës, për sa i përket kushteve, kozgjatjes etj. Duke patur parasysh krizën që po përjeton ky biznes, duke patur parasysh që ka biznese të mirëfillta të cilat mezi po qëndrojnë në këmbë,
si është trendi i kërkesave të grave, të vajzave, të djemve, të burrave për të punësuar, për të kërkuar punë tashmë në bizneset fason? Pa tjetër, ka ndryshuar shumë dhe logika ose interesi shumë personave. Absolutisht është e drejtë që ky sektor prandaj dhe ka filluar ta vetë kuptoj kur kishte nevojë për punonjës që të rriste pagat për të qenë më atraktiv dhe për të pasur akoma shumë prurje. Absolutisht është shumë e rëndësishme, por shohim që nëse ka më përpara në 10 persona që dilin nga sistemi punës pra në pension ose u largonin dhe kishin një prurje të paktën në 8, 9 ose 7 persona, sot aktualisht ajo është përgjysmuar. Mos themi që në 10 persona që dalin, maksimumi mund të vinë 4 ose 5 persona pra prurje të reja. Absolutisht kanë pasur një ndryshim, por kjo pikrisht është për zhvillimin e zonave rurale, sepse aktiviteti jonë është aktiviteti më ndërthojza më i thjeshtë që mund të zhvillohet në çfarëdo lloj vendi dhe nuk ka nevojë shumë për investime, po thjesht për një trajnim profesional 5-6 mujorsh dhe atë persona ketë të aftë të marrë një pagë të barabartë me një punonjës që ndoshta jo. Edhe 5-6 shumë nëse për të punuar në makinë çepse nuk duhet 5-6 muaj. Për të krijuar një cilësi patjetër që janë të nevojshme 5-6 muaj edhe për të pasur produktivitet. Jo, nëse ti mund ta afuzosh ciklin e punës dhe rrugës pastaj ta bësh të barabartë me një punonjës që ka mbi 10 vite të duan të paktën 6 muaj. Dhe është aktiviteti në thojsa më i thjesht ekonomik që mund të zhvillohet në këtë zonë pikërisht për t'i dhënë atë frymën e re, energjinë e re, por në fund të ditës për t'i bërë këto njerëz të ndjehen të rëndësishëm për vetveten në radhë të parë, sepse kur nuk ke dëshirën e punës ose kur do ke dëshirën dhe nuk ke mundësinë, nuk të ofron gjë sistemi atë do të dorësh. Edhe diçka fundi zoti Prençe, ka sot pasuneri që nuk kanë mundësi të japin as rrobën mujore një punojësi? Patjetër që ka shumë. Ktu futet pak ndoshta edhe klima e biznesit me institucione që Aurora ka shumë për zemër. Klima e biznesit. Në mbrojtje të biznesit. Patjetër në mbrojtje të biznesit, sepse bizneset kanë si që tha dhe Aurora, kanë mungesat të theksuara, ndoshta dhe munesa, në pagesa nga ana e klientëve. Unë jam në mbrojtje të punojnëse. Por patjetër. Unë punojnëse, në raport me shtetin, unë jam me biznesin, se biznesi mbron interesin e punojnëse në final, është rreth vicioz. Patjetër që biznesi mundohet dhe është munduar gjithmonë që të mos mungoj në pagesat për punojësit, por ka munguar të themi në pagesat e detyrimeve që gjenerohen nga aktiviteti i ekonomik për shtetin. Dhe si e tillë, kthehemi te klima biznesit, pikrisht nuk ka pasur një logjikë të tillë nga ana e qeverisë, pra për ato është e bardhë, është e bardhë nga një anë shumë e drejtë, por do bëhet një analizë sepse në fund të ditës në shumë raste biznesi nuk kanë pasur mundësi të paguajnë as rroga duke pasur lekut brenda sepse kanë qenë të bllokuar nga tatimet. Nga tatimet, në qartë. Mirë. Unë doja të shtoja vetëm një gjë që 2024 nuk do jetë një vit i lehtë për industrinë fason. Hapi i parë është vërtet që qeveria është ulur me ta dhe është tani në dieni të kërkesave. Sigurisht ka nisur i vështirë, euro do vazhdoj të qëndrojë, se edhe këtë kam me merak ta them, do vazhdoj të qëndrojë në nivele shumë të ulta, sot kursi i këmbimit ishte diku te 103.7 lek, ka qëndruar 103, 104, pra Edvini bashkë me kolegët e vetë biznesit duhet të përballen me euro në këto nivele, pra nuk kanë, Banka e Shqipërisë nuk do ndërhyrë Edvin te kursi i këmbimit, pra dhe këtu jeni të qartë që nuk do ke ndërhyrje në kurs, pra euro do jetë në këto nivele dhe ju duhet bëni biznes në këto nivele, zgjidhja do gjendet në metoda alternative. Dhe zgjidhja përfundimtare kësaj situate dhe ardhmja e industrisë fason do të jetë para sa fleksibël do të jeni instrumentat që do të ofrojë qeveria edhe me partner të tjerë, sepse të kuptojmë qeveria është një partner, bankat nuk i detyron dot që ti përshtaten kërkesave të Edvinit apo industrisë fasonë, pra sa bindse se do jetë dhe sa fleksibël dhe dyta sa shpejt do të jetë në reagime. Edvini tha prilli, por do të ishte mirë të ishte që dje. Unë po them që dje me idenë se nuk kam më kohë për të humbur. Kështu që gjithçka do të varet nga ajo që do të pasojë në javët në vijim. Edhe diçka e fundit sot është e premte Aurora dhe se çdo premte në orën 20:30 është aty biznes në dhe ne do kemi pikërisht do kemi atë temën që e përmendi pak Edvini, po që unë kam për zemër ta trajtoj në kuadrin jo vetëm biznesit, po të qytetarëve dhe të zhvillimit të ekonomisë. Ne do flasim për motorët e ekonomisë, të parë në faktin që cilët janë sektorët që po e gjenerojnë, pse nuk e kemi gjithë përfshirë se ekonominë, pra në të gjithë të zonat e vendit, pse përfitojnë ca dhe jo disa të tjerë, çfarë mund të bëhet që rritja ekonomike të jetë gjithëpërfshirëse, sepse qeveria me vetën është në rregull 3.6%, pas ne jemi të dytët në rajon pas Malit Zi.
Por, nga ana tjetër, a është e mjaftueshme për ne, a përfitojmë ne nga llogaritë e qeverisë? Kjo është ajo që ne diskutojmë. Dakor, ka rritje ekonomike, po qytetarët dhe bizneset çfarë përfitojnë? Më kujtuar në momentin që edhe më kujtuar thashë kam për gjithë ata të cilët janë të interesuar edhe këtë temë që Aurora sapo informoi, pra mund të ndjekin A2 Business sot në orën 20:30. Unë falenderoj shumë zoti Prençe, falenderit Aurora, falenderit. Ministria Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit do të ketë në dispozicion më shumë se 51 miliard lek. Ministria që do të drejtohet nga Blendi Gonxha bëhet kështu institucioni i tretë me fondin më të lartë në dispozicion. Ndërkohë ministria që do të vijojë të drejtohet nga Ervin Mete do të ketë në dispozicion më pak se 11 miliard lek. Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit do të ketë në dispozicion për të shpenzuar këtë vit më shumë se 51 miliard lek. Nga më shumë se 57 miliard që ishin caktuar fillimisht para se ekonomia të ndahej nga financat, ministria që do të vijoj të drejtohet nga Ervin Mete do të ketë në dispozicion më pak se 11 miliard lek. Ministria që do të drejtohet nga Blendi Gonxha bëhet kështu institucioni tret me fondin më të lartë në dispozicion pas Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë dhe asaj të Shëndetësisë e Mirëqenies Sociale. Pjesa më e madhe e këtyre fondeve janë planifikuar për skemën e sigurimeve shoqërore ndjekur nga arsimi mesëm profesional dhe arti me kulturën. Gati 3 miliard lek janë akorduar tregut të punës, 1.4 miliard strehimit dhe 1.1 miliard lek trashëgimisë kulturore. Si pas aktit normativ të publikuar në fletoren zyrtare, Ministrisë e Infrastrukturës dhe Energjisë i janë shtuar 4.3 miliard lek të tjera për financimin e portit të ri në Porto Romano. Ministria e Brendshme gjithashtu do të ketë 20.8 milion lek më tepër në dispozicion, ndërsa drejtësisë i janë hequr 44 milion lek. Qeveria miratoi ndryshimin e buxhetit të shtetit në mbledhjen e së mërkurës të Këshillit të Ministrave pas më pak se 2 muajsh nga koha që ai kishte hyrë në fuqi. Kjo për shkak të ndarjes së ekonomisë nga financat, krizës së fasonëve dhe pritshmërive edhe më optimiste për të arkëtuar më tepër para. Nga rreth 676 miliard lek fillimisht, të ardhurat në buxhet pritet të zjerohen me 1.5% për të shkuar në mbi 686 miliard lek. Pashtu edhe shpenzimet nga 737.4 miliard lek planifikohet të shkojnë në 744 miliard lek në fund të vitit. Arga e shtetit po vijon të mbushet edhe këtë vit, madje më tepër edhe se gjatë 2023-shit. Të dhënat nga Ministria e Financave tregojnë se në janar u arkëtuan mbi 54 miliard lek, gati 4.4 miliard më shumë se një vit më parë. Muajin e shkuar ndërkohë për investime dhe të tjera nevoja u shpenzuan vetëm 38.6 miliard lek nga 43.5 miliard vitin e shkuar. Rritja e pagave të individëve dhe zjerimi fitimeve të bizneseve po i bëjnë mirë argës së shtetit edhe këtë vit, madje po e mbushin edhe më shumë se gjatë 2023-shit. Të dhënat nga Ministria e Financave tregojnë se në janar u arkëtuan mbi 54 miliard lek, gati 4.4 miliard më tepër se një vit më parë. Të ardhurat tatimore ku përfshihen taksat e të punësuarve dhe sipërmarrjeve dhanë kontributin më të madh në nisjen e mbarë të vitit me 35.34 miliard lek, 15.5% më shumë se janarin e 2023-shit. E kundërta ka ndodhur me të ardhurat doganore ku përfshihen tatimi mbi vlerën e shtuar në import bashkë me akcizat e karburanteve, pijeve alkolike e cigareve, të cilat ranë 15 miliard lek, 240 milion lek më pak se një vit më parë. Nga ana tjetër, qeveria duket se po tregohet më dorështrënguar të paktën në janar tek pjesa investimeve. Muajin e shkuar për investime dhe të tjera nevoja u shpenzuan vetëm 38.6 miliard lek nga 43.5 miliard janarin e 2023-shit. Të ardhurat ndjeshëm më të larta se shpenzimet bën që ekonomia e vendit të mbyllej pozitivisht në janar me gati 16 miliard lek të kursyera. Deri në fund të vitit, Ministria e Financave për llogarit që në buxhetin e shtetit të hyjnë plot 686.7 miliard lek dhe nga ana tjetër të shpenzohen 744 miliard. Deficiti, diferenca mes shpenzimeve më të larta se të ardhurat, prej 67.3 miliard lekësh, planifikohet të mbulohet nga borxhet që do të merren brenda vendit. Edhe pse kjo javë ka shënuar ulje të infektimeve nga gripi dhe virozat e tjera, për mjekët situata ende është kritike. Ashtu si në muajin janar, qendrat shëndetësore edhe këtë periudhë janë në fluksin e punës.
pacientët më të shpesht janë fëmijët, që këtë vit jo vetëm po përballen me një virus më agresiv, por edhe u është rikthyer pasi e kanë kaluar një herë sëmundjen. Ky sezon gripi do të mbahet mend për agresivitetin e lartë të virusit dhe morinë e infeksioneve të tjera në qarkullim. Mjekta e cilëson një dimër shumë të vështirë për shkak të sëmundshmërisë së lartë që shkaktojnë në popullat dhe kozgjatjes së sëmundjes. Veçanërisht fëmijët kanë shfaqur më shumë komplikacione nga gripi apo dhe mbivendosje me virozat e tjera. Ky vit mendoj që ka qenë shumë herë më i vështirë se sa vitet e kaluara dhe viroz më shumë agresive se sa vitet e kaluara. Shumë në fakt kanë qenë, ka qenë influenca brenda, ka qenë Covid, ka qenë RSV respirator sincicial që kanë qarkulluar dhe që shpeshherë kanë bërë situatën tek fëmijët të vështirë dhe të jetë një situatë e cila mbase duket sikur fëmia nuk po e tejkalonte ndonjëherë. Edhe pse dimri është në ditët e fundit të tij, qarkullimi i gripit dhe virozave të tjera vijon të jetë i lartë. Në qendrat shëndetësore mjekët flasin për fluks të shtuar vizitash edhe në këtë periudhë. Problematik të vit ka qenë rikthimi i sëmundjes apo prekja më shumë se njëherë nga gripi, duke shkaktuar pneumoni dhe komplikacione të tjera. Ajo që në fakt ka qenë shqetësuese në këtë vit, unë mund të them që ka qenë temperaturë shumë e lartë, që ka shkuar disa ditë, një temperaturë e cila ka qenë shumë e vështirë për të dominuar me paracetamol dhe ibuprofen, një temperaturë që nuk bënte kohën e saj për të dhënë antipiritikun e radhës, ka shkuar deri dhe 7 ditë dhe ndërkohë ne kemi parë ditën e 5 apo 6 që të ketë bërë një rikthim si ditët e para dhe ato çka kanë predominuar mund të them në këtë sezon kanë qenë infeksionet respiratore. Ato kanë qenë në kulmin e tyre komplikime që kanë bërë deri në forma të bronkopneumonive, siç kanë pasur fëmijë që kanë bërë pneumoni, kanë bërë pleuropneumoni. Edhe pse këtë javë ka një rënje të infeksioneve respiratore në të gjithë vendin, mjekët pediatër rekomandojnë qëndrimin në shtëpi për të gjithë ata fëmijë apo persona të prekur. Antibiotikët dhe çdo medikament tjetër nuk duhen përdorur pa këshillën e mjekut. Me fillimin e marsit pritet ulje kurbës infektimeve nga gripi dhe vendin e tij e zën alergjitë pranverës. Dhomat e Muzeut Kombëtar të Përgjimit janë shndruar në një hapësirë teatrale me misionin për të rrëfyer dramat njerëzore të shkaktuara nga regjimi komunist. Shfaqja nën titullin Musine bërriti në kryeqytet si pjesë e eventeve për ditët e kujtesës. Shtëpia me gjethe dikur një shtëpi ku gëllonin zërat e përgjuar dhe kujdesja për aparaturat e përgjimit. Sot e kthyer në një muze kombëtar të përgjimit. Këtë fund shkurti ka shërbyer edhe si një skenë teatrale ku të rinjtë e Universitetit të Tiranës performuan për të treguar copëzat të jetës në diktaturë, asaj jete që ata nuk e jetuan, por e njohën përmes dëshmive, të atyre që vuajtën krimet e komunizmit e që sot pakërrojnë në mes nesh. Unë nuk jam fajtore. Unë nuk jam komunist. Ishte një rrugë emocionale për të rinë besoj, sepse bashkë me tekstin letrar njohën edhe një pjesë të historisë së popullit shqiptar, atë pjesë të errët të cilën ne menduam ta prezantojmë në këtë buzë mbrëmje. Dy nga personalitetet me cilët ne bashkëpunuam, me zotin Lek Tansi dhe me autoren Alma Liqo. Të dy janë prezent sot dhe ne përulemi me respekt për dhimbjen e tyre, punën e tyre, kurajon e tyre dhe ngallëmimin e tyre. Bargjet e Uran Kostrecit, Musin e Kokalarit, Sabiha Kasimatit, Gjergj Lekës, Wilson Bloshmit, Adzef Plumit, janë vënë për ballë dënimeve edhe pa gjyq që janë dhënë në diktaturë, si për të rrëfyer qasjet që diktatura kishte ndaj shpirtit të lirë. Duke kaluar me radhë në 6 dhoma me një minutazh të sinkronizuar në perfeksion, në muzikën e realizmit socialist dhe alarmin apo hapat e rëndë që të kujtonin përndjekjet, arrestimet apo ekzekutimet, të rinjtë e klubit të dramës pranë Fakultetit të Historisë dhe Filologjisë rrëfyen për 50 minuta, Musine, jetën në diktaturë që depërtonte frikshëm në familje, duke kthyer kundër edhe antarët e saj.
Një studim që zbarë gjyqe ndaj drejtuesve të nomenklaturës së lartë komuniste është prezentuar në shtëpinë e Europës. Putimi sjell në këto ditë kujtesës akuza dhe dënimet për Nexhmia Hoxhën, Ramiz Alin, Arani Çelën dhe dënimet e tyre në vitin 1996. Shaqir Hasani është një nga gjykatësit e parë të Shqipërisë që kishte dalë nga komunizmi e që do duhej të jepte dënime për ata që kishin urdhëruar dhe dënuar me burg, pushkatime dhe pa gjyqje tortura për mira shqiptar. Sa dhe si do duhet të dënoje Nexhmia Hoxhën të vene diktatorit apo edhe një gjyqtar që kishte marrë vendime për pushkatime dhe ekzekutime në grupe? Pavarësisht se ata kishin bërë krime tepër të shëmtuara, mua ndjesha shumë keqardhje, se ata ishin burra të vjetër. Dy jetë si ka askush. Plus kësaj, unë vija me një familje fisnike që kisha bën nga ata rreth 93 vjet burg, 10 vjet të internuar, në një ditë gjykimit i panderuar në çela, pinte një kanaçe në tavolinë si me zor. I thash vënë mbi tavolinë duke shkel rregullat ligjore të një gjykimi. I thash unë di se të parton ju kërkoj ndjesë, i keni bën me pijurinë në burgje komuniste, por do t'ju tregoj që unë nuk jam si ju. Pi se je burri i vjetër, edhe për çdo kohë, në çdo moment mund të kërkoni, sepse këtu nuk kena ardhur për t'u hakmar, po kena ardhur për të gjykuar për dhënë një të drejtë. Ai njihet si gjykatësi që dha 3 dënime me vdekje, po për shkak të ligjeve europiane, ato nuk mundën të zbatoheshin. Plumin e fundit maskoket, gjithmonë e jepte prokurori. Ju kishte dhënë 11 veprimin maskoket në ndonjënin e fut gjallë në dhe. Edhe kur është zbuluar nga varri, kishte dorën duke ngjitur për medal nga varri, nga groposja, se jo varr, se nuk ishte varr. Po erdhën ca dëshmitar, ku hoqen në falni qorapet dhe ishin heqë thonjt me pinës elektricisti, tortur mesjetare. Vetë vetë u limë pyetja, qëfar mund dënohesh me pak se pushkatim një person që ka marrë qindra e qindra jetë njërësish, edhe si kur t'ishin shpenë ose kash, ata mëritonin minimumi pushkatim. Por, që t'jem dhe i sinqerë, ne dinim që ata nuk pushkatoheshin, sepse veni jonë kishte nënshkruar një marrëveshje me Bashkimin Evropian që ishte pezulluar ekzekutimi i dënimit me vdekje, dhe më vonë ata bën ankimin në gjykatën e apelit. Procesin e tranzicionit edhe për drejtësinë shqiptare Hasani shpjegon kështu. Sa të në lënë vendimin, avokatët e Rafi Minos dhe Luftar Amiz dhe Rani Çeles janë thënë mua, Shaqir Hasani. Një gjë, Shaqir Hasani, na dënove profesorët tanë, nuk do bësh kur hajnë në drejtësi. Në vitin 99 jam larguar nga drejtësia duke kundërshtuar komunistët e ri të ardhur në pushtet, sepse sot në drejtësi janë të gjithë fëmijët e këtyre personave që kena gjykuar ne. Akuzat, dënimet dhe në fund dëmshpërblimet që morën disa prej drejtuesve të lartë të komunizmit në vitet 90, përfshirë këtu edhe Nexhmia Hoxhën e Ramiz Alin, jam përmbledhur në një studim të prezantuar në kuadër të ditëve të kujtesës. Nga Nexhmia Hoxha, që u arrestua e dyta, deri tek Ramiz Alia dhe pastaj po them drejtuesi i lartë të sigurimit të shtetit, ministra të brendshëm, ishin 35 funksionar deri në vitin 97. Vendimet e vitit 97-99 i shpallën të pafajshëm të gjithë ato dënime që u dhanë më përpara. Studimi rrëfen disa prej gjyqjeve që u zhvilluan në Shqipëri në vitit 1996. Pas pak në lajme, teksa mes të majtëve dhe të djathtëve vijon debati për amnistimin e protestuesve të Partisë Demokratike. Të tjerë protestues dolën sot para togave të zeza. Gjykata vendosi t'i lërë në detyrim paraqitje, teksa hetojnë për shkatrim prone apo goditje për shkak të detyrës.
është vendi ku fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agjend për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferencë. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Salva Beto. Unë jam Armand Vera. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesë e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresh të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes. Udhëhequr nga kureshtja dhe besimi. Për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Mirëmbrëma, mirë se vini në debatin e A2CNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku është shek kryeministri shkelin e tërës me kërkesat për komisionet i morë? Asnjë interferencë. Se duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë po bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që ky letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjen për gjitha çfarë pyesni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga Hëna në Tente, në orën 20:30. Në një kohë kur politika prodhon kaos, është e nevojshme të shohim për te i lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit të vjetër drejtësisë. Edi Ramen e mbron vetë Altin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më një herë. Ata kanë zënë karrigen. Ti mbajnë karrigen. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2CNN. Në kërkimin tonë për të fshehtën dhe sekretën, shpesh harrojmë faktet evidente. Ndoshta nga që jemi mësuar me to, apo nga që zgjedhim të mos i shohim. Të fiksuar pas të jashtëzakonshmes dhe sensacionales, harrojmë të vërtetat flagrante që janë gjithnjë aty, para nesh dhe brenda nesh. Elefanti në dhomë, një program nga Ervin Qafmolla, çdo të shtunë, në orën 17:30. Jemi sërish së bashku, do të fokusohemi tani tek aktualiteti politik i gjithë kësa jave. Le të themi, sigurisht që java ka kulmuar me protestën e zhvilluar pas ditën e së martës në 20 shkurt. Do të flasim për këtë protestë, çfarë arriti ajo, por jo vetëm, edhe zhvillimet më të fundit përsa i përket përplasjes së radhës mes mazhorancës dhe opozitës përsa i përket amnistisë penale. Me mua në studio është pedagogu Erlis Çela. Mirëseri zoti Çela, kënaqësi të kem në studio për të bërë kështu një analizë të gjitha këtyre zhvillimeve dhe unë do ta nisim me protestën. Protesta 20 shkurtit e mbajtur në një ditë simbolike, 20 shkurt të vitit 1991 me rrëzimin e busit të diktatorit Enver Hoxha. Në fakt, atë se çfarë kanë thënë vazhdimisht mbështetësit e zotit Berisha, organizatorët e kësaj proteste, qëllimi i saj është që ne t'i tregonim qeverisë që opozita është këtu. Ne jemi një opozitë reale, pra donim t'i tregonim popullit shqiptar, por dhe qeverisë që Shqipëria ka një opozitë. Ja arriti si pas jush? Simbolikisht, po. Mendoj që, do më thënë, së paku, Partia Demokratike, ajo e drejtuar nga zoti Berisha, demonstroi dhe njerë fuqinë organizative dhe kompaktësinë e militantëve dhe të ndjekësve të saj. Dhe kjo, për mua, nuk ishte një surprizë. Unë nuk kam pritur që të ketë një lloj dështimi nga kjo pikpamja, sepse
në një farë mënyrë ka një tradit, ka një historik, ka jo forcë politike që nga vitet 90 edhe... Po nuk është treguar në muajt e fundit gjithsesi. Jo, por... Frika ekzistonte edhe të vetë deputetët demokratë. E kam pranuar që shqetësimi ishte real për sa i përket qismarjes. Shqetësimi mund tjetë real edhe për arsye të tjera që nuk varen nga partia demokratike, për shkak se njerëzit janë larguar, njerëzit mund t'jenë mërzitur, është një periudhë gjatë në opozitë, pra ka dhe një lodhje dhe të mbështetësve të partisë demokratike të opozitës në përgjithësi, dhe sigurisht mund këtë patur një lloj shqetësimi nga kjo pikpamje, por duke parë historikun e kësaj force politike dhe domethënë kapacitetet e saj organizative në bazë dhe një lloj mbështetje në një farë mënyre, nuk është çudi që Partia Demokratike mund të mbledhë njerëz në shesh dhe nga pikpamje simbolike, nëse ky ka qenë qëllimi për të treguar qeverisë që ne jemi ende gjallë, atëherë po, ja ka arritur, por kaq është pak, sepse nuk mjafton, domethënë. Partia Demokratike ka demonstruar në këto vite që qëndron në opozitë që nga 2013 që ka bërë organizime edhe më të mëdha të protestave, edhe ka patur edhe më shumë njerëz ndoshta në shesh. Aqsa kjo historia e numrit të atyre që mund të zbresin në Tiranë është bërë edhe një diskutim që për mendimin tim nuk ka asnjë vlerë nga pikpamja e zhvillimeve politike, por gjithsesi është një tregus force, le të themi, është një demonstrim i gjithë kapaciteteve organizative, mbështetjes etj. Me radhë dhe ka atë vlerën e saj simbolike. Po vetëm kaq. Pra ne mbetemi ende në kontekstin e organizimeve partijake të protestave, nëse mund t'i themi proteste, mund t'jetë thjesht dhe një miting politik në një farë mënyrë, dhe këto nuk impaktojnë qeverisjen, nuk e trembin qeverisjen, pra nuk japin një mesazh për kërcënues nga pikpamja politike, dhe nga ana tjetër nuk ngjallë një lloj frymë reagimi në përgjithësi në shoqëri, sepse ky është qëllimi, pra sado që të mbledhë Partia Demokratike, ata nuk mjaftojnë për të zgjuar qeverinë. Pra, nuk ka arritur asnjëra në asjetrën, as nuk e kanë shqetësuar Ramën dhe as nuk kanë ngjallur reagimin? Mendoj që jo, në të dyja rastet, po për sa i përket organizimit ose ndikimit që mund të ketë kjo për të zgjeruar si një frymë reagimi në shoqëri, Partia Demokratike ka nga 2013 që dështon. Pra asnjëherë protestat e Partisë Demokratike të opozitës nuk janë përhapur në shoqëri, pra nuk kanë krijuar një lloj fryme reagimi, kundërshtimi, pse jo dhe një lloj fryme optimizmi për një ndryshim, një rotacion politik. Edhe duke qenë se kjo është një histori e përsëritur e dështimit në një farë mënyre, unë e shikoj si një mekanizëm thjesht nga pikpamja simbolike të rëndësishëm për të treguar aksionin politik në vazhdimësi dhe sigurisht për të dhënë një lloj mesazhi publikut, por nuk sjell më shumë se kaq. E megjithatë, kjo edhe këtë e kanë kërkuar demokratët. Pra, edhe këtë simbolik, edhe këtë mesazhin e parë, pasi duke patur parasysh si është gjendja e Partisë Demokratike se ku është katandisur ajo, edhe kjo ishte një diçka pozitive për ta. Patjetër, sigurisht. Një hap i parë. Megjithatë, zoti Çela, kjo është një ndër protestat e para e cila është zhvilluar pa u heqjen e Berishës, Tometës, edhe ky ka zhvilluar protest, kujtojmë protestën e 2 marsit për parlamentarizmin atëre, pa Bashën. Thën kështu, pa një prijes, a mundet kjo protest që pavarësisht mos besimit lodhes u qytetarëve për të dalë në protesta, largimit të tyre shqiptarët sërish të dalin nga shtëpitë e tyre për shkak të asaj revoltës, për shkak të asaj pakënaqësisë, edhe pse nuk do ta shohin aty Sali Berishën apo këta të tjerët që unë përmenda. Unë mendoj që në Shqipëri ka njerëz që janë të pakënaqur shumë nga qeverisja aktuale dhe sigurisht ka patur pothuajse në të gjitha këto, pra në Shqipëri ka siç pëlqen ta quajë zoti Berisha popull opozitar. Pra ka njerëz të pakënaqur, sigurisht ka njerëz që janë midis këtyre njerëzve që janë kundër qeverisë ose të pakënaqur nga qeverisja, sigurisht ka dhe që janë më militant, më afër Partisë Demokratike, më aktiv në aksionet politike, në protestat, në angazhime të tjera me radhë. Ka dhe njerëz që janë pak më të distancuar, që thjesht nuk e gjejnë veten me këtë pjesë të opozitës dhe që kërkojnë pak më shumë motivim, kërkojnë pak më shumë optimizëm, kërkojnë frymë të përgjithshme reagimi dhe sigurisht kërkojnë dhe një alternativë që i bindë.
Edhe nga kjo pikpamje, ky populli opozitar, domethënë kjo kategori e njerëzve që nuk votojnë Partinë Socialiste në zgjedhje, ky është goxha i larmishëm. Pra midis tyre ka Berishis, le të themi, njerëz besnik të zotit Berisha që janë një pjesë e mirë të cilët e kanë demonstruar dhe në mbështetjen që i kanë dhënë atij që nga momenti kur nisi foltoren e deri tani, edhe në përballjet e zgjedhjeve të parakoshme, zgjedhjeve lokale me radhë, pra është kjo kategori e votave kompakte që Partia Demokratike dhe vetë zoti Berisha i ka gjithmonë, e cila, domethënë në përqindje pak a shumë është provuar tani se deri ku shkon, dhe përtej kësaj ekziston një pjesë e madhe, një grupim i madh shqiptarësh që janë të heshtur, të cilët jo detyrimisht do dalin në shesh sa herë që i thret Partia Demokratike, por që mund të jenë të gatshëm në momentin që binden për një alternativë serioze që i motivon, u jep shpresë, i bind, të votojnë për të. E, nga kjo pikpamje, Partia Demokratike, zoti Berisha dhe ata që i mbështesin, po flas për gjithë grupimin politik, pra deputetët e tjerë më radh, nuk e kanë arritur ta bëjnë këtë, pra sepse sado të përpiqesh, sado të jesh organizativ, votat e mbështetësve të antarësisë nuk mjaftojnë për të ardhur në pushtet. Nga ana tjetër ju përmendu zoti Meta dhe po thuhet se Partia e Lirisë dhe zoti Meta nuk ishte dhe ajo krijon një lloj shqetësimi sigurisht sepse kemi një përpjekje të vazhdueshme për bashkim të opozitës, të thirrje, pra ekziston kjo retorika për të bashkuar përballë të keqes së madhe që është Partia Socialiste e qeveria, dhe nga ana tjetër simbolika e këtij bashkimi nuk gjen zbatim. Pra zoti Meta nuk ishte në terren. Po. Nuk ishte në shes, zonja Kryemadhe nuk ishte. Nga ana tjetër kemi një diskutim të një apo dy forcave të tjera që janë në kampin opozitar, por që nuk janë dakord me mënyrën se si duan të organizohen, pra e kanë fjalën për zotin Shehi apo për zotin Idrizi që luan në një farë mënyrë me dy porta, duke patur parasysh dhe votimin e fundit për emigrantët. Pra nuk kemi ende një pasqyrë të një kampi kompakt opozitar, lidhet e cilit duhet të jenë të qartë për mënyrën se si duhet të përballen me qeverisin. Edhe kjo krijon sigurisht një shqetësim tjetër. Pra unë nuk e di për shembull, sepse besoj asnjëri nga ne nuk mund ta di se sa nga ata njerëz që ishin në protestë kanë ardhur aty si organizimi i Partisë Lirisë për shkakun. Po. Edhe sa prej atyre ishin ku diun nga partia e zotit Idrizi për e të tjerë me radhë. Ne nuk kemi një blok opozitar, për të mos folur këtu pastaj për pjesën e zotit Basha, i cili gjithsesi në një farë mënyrë ruan një përqindje sa do e vogël qoftë ajo të demokratëve, të cilët nuk e mbështesin zotin Berisha dhe janë kundër mënyrës se si ai e drejton Partinë Demokratike. Pra kemi ende një kamp pra, opozitar të përqarë qytetarëve. Sigurisht. E kuptoj. Ju e that pak a shumë, pra ishte esenca argumentit tuaj, ju e keni shprehur edhe në bisedat të tjera që jeni skeptik për këtë lloj opozite, për opozitën që bën Sali Berisha. Kjo është e qartë. Në tërësi të opozitës në Shqipëri, fakti se si është kjo opozitë përballë pushtetit. Me gjitha të pretendimi i demokratve, organizatorët kësaj proteste, zotit Çela, është që zjarri undes. Por pyetja tani është se çfarë do të se si do të vijojë më tej ky aksion. Dakort, është fryma, zjarri u përçuan mesazhet, jemi një opozit, por çfarë ndodh tani? Besoni, ju e tha që ishte më shumë në kuadrin e simbolikës. Besoni se do të marrë formë ky aksion, do të bëhet më i fortë, më i thellë, më i përbashkët, apo do të qëndrojë në këto ujëra? Unë mbetem skeptik për sa kohë nuk shikoj shenja të qarta të diçkaje ndryshe nga ç'është bërë deri tani. Pra mua më duket sikur Partia Demokratike nga 2013-a përsërit vetveten. Në çdo aksion opozitar. Ku pak më ashpër, ku pak më butë, po pak a shumë është e njëta logjikë. Pra, i mbledhim njerëzit, i sillim me autobus në Tiranë, krijojmë impaktin në shesh, pra, e nisim nga ku diun nga sheshi Skënderbejt, sheshi Nën Tereza, njerëzit protestojnë edhe pastaj ikim në shtëpi. Pra, është si puna atyre protestuesve që vinë me orar. Të cilëve u thotë shoferi autobusit kur i lën Tiranë që në filan orë unë do kthehem në ku diun Saranda apo në Tropoja apo në Shkodër apo ku diun çfarë. Dhe ky nuk mund të jetë një lloj reagimi qytetar, pra ky nuk mjafton më. Dhe është e shprehja e famshme që nëse ti vazhdon të bësh të njëjtat gjëra, nuk mund të presësh rezultate ndryshe. Nga kjo pikpamje unë pres për shkakun që nëse ky është vërtet një zjarr që është ndezur tani, të mbahet i ndezur.
edhe se si mund të mbahet i ndezur. Kjo është çështja. Do arrit të mbahet, do gjendet forma, mënyra, vullneti, dëshira. Kjo mbetet në formula, në vullnetin dhe në kapacitetin e njerëzve të opozitës për të qenë konkret në aksionin opozitar. Unë jam skeptik sërish për shkak sepse ky kamp opozitar që nga momenti që humbi pushtetin në 2013-ën asnjëherë nuk e pati guximin për të bërë një katarsis të vërtetë, për të bërë një reformim të vërtetë. Dhe ju po ta shikoni atë tryezën që u bë para disa ditësh të Federatës së Opozitës. Mm-hmm. Për figurat që janë aty, qofsha unë i gabuar, por kam përshtypjen se nuk motivojnë më shumë njerëz në opozitë. Sepse janë 30 vjet aty. Për te kontributit, për te respektit, për te angazhimit e tjerë me radhë, sepse unë jam dakord me argumentin që shikoj njerëzit qëndrojnë aty sepse votohen, dakord, po për në kohën që nuk votohesh më duhet të ikësh atëherë. Dhe Partia Demokratike nuk mund të shkojë apo opozita nuk mund të shkojë elektoratit në 2025-ën me të njëjtin leadership, pra flas për të gjithë kryetarët e partive, të cilët humbën zgjedhjen në 2013-ën, sepse s'ka arsye. Edhe sigurisht një pjesë atyre mund ta kenë kuptuar, por bëjnë sikur nuk e kuptojnë këtë rëndësinë e kësaj, e këtij ndryshimi, e këtij leadershipi të re, po jo thjesht në emër edhe në figurë, por edhe në mentalitet, në mënyrë të të bëhet politik. Dhe vinë dhe riciklojnë veten, qoftë në aksion, qoftë në figura, qoftë në alternativë, qoftë në taktika opozitare, dhe kjo nuk mjafton më. Sigurisht këtë e ka kuptuar majoranca më së miri, e cila vazhdimisht e përdor këtë si argument për të thënë shqiptarëve që domethënë sa të votoni këta që i keni patur, e keni provuar disa vite, jemi ne këtu domethënë. Pikërisht kjo mungesa e kësaj alternative, zoti Çela, pasi ndoshta në një rast tjetër apo në një vend tjetër me një qeveri të konsumuar, e cila është në mandatin e saj tretë, kërkon të katërtin. Sigurisht Partia Socialiste mund të ketë bërë punë të mira. Nuk kemi këtu për të bërë peshorin çfarë ka bërë dhe kjo është relative. Ka njerëz kënaqur, po ka dhe shumë pa kënaqur, sikurse ju thatë. Megjithatë, në vende të tjera mund të vlonte sheshi mbas një qeverie prej tre mandatesh në pushtet. Pse nuk ndodh kjo në Shqipëri? Sepse nuk ka një alternativë tjetër përballë më të mirë. Nuk është ose situata, nuk mendoj ndodh për shkak të kësaj, pa nuk është një faktor, nuk është një arsye që ne kemi këtë mungesë reagimi. Janë një sërë arsyesh që janë bërë së bashku. Sigurisht edhe vetë majoranca ka bërë punën e saj për ta defaktorizuar çdo lloj elementi reagimi. Dhe po ta shikoni ju çdo aksion protestues që është zhvilluar që nga 2013-a, unë mbaj mend rastin e protestave për armët kimike që ishte një nga protestat e para sa kisha ardhur kjo parti politike në pushtet, dhe deri tani ka patur një strategji të mirëfillt nga ana e majorancës për të delegjitimuar çdo lloj kauze reagimi, duke u marrë me personat që organizojnë protestën, qoftë ajo shoqëria civile, qoftë parti politike, duke ushqyer narrativën që s'duhen protestat të jenë partijake, që në thelb nuk ka sens. Kjo bën çdo pushtet, kjo sigurisht pra. Partitë luftojnë njëra tjetrën. Kjo është një arsye. Pse nuk ngrihet kjo tjetër mbi pushtetin? Arsyeja tjetër është që në 2024-ën ku jemi, apo qoftë edhe më përpara, nuk mundet më që ti besosh vetëm rotacionit për shkak të rotacionit. Pra, vetëm idesë që njerëzit janë pak kënaqur me qeveria, atëherë do votojnë kundër asaj. Pse nuk ndodh kjo? Sepse ne kemi një sër arsyesh të tjera demografike të cilat nuk e kanë sjell Shqipërinë tani në 2024 ashtu siç ishte në 2013. Mos harroni që kemi qindra mijëra shqiptarë që kanë ikur. Pa. Dhe sigurisht kush ka ikur? Ka ikur ai që s'ka patur akses në pushtet apo jo? Ja? Ai që s'ka marrë tender, ai që s'ka qenë në punë në shtet, një pjesë e këtyre janë me siguri votues të opozitës ose të paktën nuk kanë qenë votues të qeverisë në pushtet. Kjo është një tjetër arsye dhe e tjetra është mosbesimi i njerëzve për një alternativë ndryshe. Shiko, opozita duhet bëjë diferencën dhe ky është një parim i përgjithshëm, duhet bëjë diferencën morale me pushtetin. Në momentin që nuk arrin dot të bindesh njerëzit se ti je ndryshe nga ai që qeveris, nga pikpamja e besimit, e moralit, e transparencës, e të gjitha këto vlerave që vlerësohen në publik, atëherë nuk mjafton vetëm vota kundër, pra njerëzit mund të jenë pa kënaqur, por nuk shikojnë alternativë.
dhe kjo është provuar tani në tre palë zgjedhje. Alternativa duket sikur po dalin, zotit Shela, janë dhe lëvizje, parti të vogla, të gjitha këto po i defaktorizon qeveria, apo nuk po gjenë këto mënyrën për të faktorizuar? Është lëvizje të reja, është Lapaj, është zotit Shabani, Arlind Qori, opozitë janë të gjitha. Patjetër, patjetër. Dhe unë mendoj që në 2025 ndoshta do të kemi një lloj konfigurimi tjetër të skenës politike dhe një rritje të mbështetjes ndaj këtyre lëvizjeve të reja. Po historia e lëvizjeve të reja, e partive të reja në Shqipëri ka dy elementë cilat i defavorizojnë dhe njëri nga ato është sistemi, për të cilën ne flasim prej kohësh dhe që nuk ndryshon. Ne kemi patur një traditë të reformave zgjedhore bipartizane, e cila u prish në zgjedhjet e 2021-shit, por sigurisht të dyja partitë kryesore kanë qenë të interesuar për të mbajtur një sistem i cila e pengonte flukset e reja politike. Dhe sistemi ende është një pengesë e madhe, një barrierë e madhe për forcat e reja politike. Duhet shumë përpjekje, edhe shumë kohë dhe shumë konsistencë që të arrish të depurtosh sistemin. Dhe tjetra që është në disavantajin e forcave të reja politike, është trashëgimia që kanë lënë forcat e ngjashme përpara, të cilat janë krijuar dhe kanë përhapur një frymë shpresë të madhe, mbas e kanë dështuar dhe kanë lënë kauzën në mes duke i demotivuar njerëzit. Pra kemi një trashëgimi të keq të forcave politike. Po doni mund të marrim me radhë që nga Gjergj Bojaxhiu te Blushi e me radhë, pra një sër figurash që në një moment caktuar kanë gjallur një shpresë për të qenë ndryshe dhe mbas janë shuar, po fakti që janë shuar dhe i kanë lënë kauzat, për të mos thënë i kanë shitur kauzat, i kanë braktisur, krijon një trashëgimi të keqe dhe një lloj skepticizmi të njerëzit. Pra dy arsye kryesore kanë forcat e reja. Së pari trashëgimin që kanë lënë forcat e ngjashme dhe së dyti sistemin. Kështu që ne nuk mund të presim që zoti Lapaj, zoti Qori dhe të tjerë me radhë, Endri Shabani të kenë aq të thjeshtë situatën. Po mirë, te sistemi mundet këta lider të mbushin sheshet sot? Se s'ka dalë ende një figurë. Do shkojmë te sistemi, janë zgjedhjet, po le të mbushin një herë sheshet, le të kenë një herë mbështetje masive tek qytetarët, pastaj le të shkojmë tek zgjedhjet. Ky është problemi, pra, ky është problemi i besimit të qytetarëve, ky është problemi i liderëve të ri, dhe mendoj që një tjetër aspekt që nuk është kuptuar deri tani nga ata që duan të futen rishtas në politikë, është fakti që nuk mund të jesh i favorizuar dhe të quhesh politikan i ri për shkak të moshës, pra, të duhet të demonstrosh sjellje të re politike. Dhe për fat keq, politikanët e rinj që janë futur në Shqipëri, po është tjetër kontekst, po mund ta sqarojmë edhe atë, po politikanët e rinj që kanë tentuar të përfshihen në politikën e Shqipërisë, kanë qenë të rinj nga mosha, por nga stili, nga mënyra se si paraqiten, i kanë imituar liderët e vjetë politikë, pra. Ne e dim që në 2004 edhe zoti Basha ishte një figurë e re politike, po u tregua që u përpoq të imitoj në maksimum babain e tij politik. Po sigurisht duhet të kesh një mbështetje të fortë. Po ti kthehemi 2004-s, njerëzit i shikonin me shumë shpresë, mos harroni se ka fituar një zonë shumë të vështirë në atë kohë përballë ish zëvendës kryeministit, pra që ishte zoti Ahmeta në atë kohë, ku ishte përballja majoritare. Pra figura e reja ka patur, por që kanë menduar se vetëm për shkak të moshës dhe vetëm për shkak të eksperiencës së re në politikë do favorizohen. Jo, njerëzit shikojnë çfarë përfaqëson, shikojnë se sa ndryshe je nga ata që kanë qenë. Nëse ti në ligjërim je i njëjtë, nëse ti në gjeste politike, në taktika politike imiton liderët e vjetër, kjo mosha nuk të favorizon shumë, sepse ne shet diçka ndryshe nga liderët e rinj, këta që përmendëm, pa përmendur emra, sepse do duket sikur po bëm një mbështetje këtu, po. Jo, sigurisht po. Sepse pati diçka, zoti Qori kishte një arritje shumë të mirë në zgjedhjet e fundit lokale. Shikoj një përpjekje dhe besoj që mund të konkretizohet deri diku në zgjedhjet e 2025-s një skenë pak më ndryshe, por nuk e shikoj të mjaftueshme ende. Pra, unë nuk shikoj asnjë forcë të re politike tani për të mos i demotivuar ata që e vetme të bëj një ndryshim të madh. Pra, nuk shoh asnjë Siriza në Shqipëri ose nuk shoh asnjë lëvizje vetëvendosje në Shqipëri që të dali mbi sistemin dhe si shtatë ju të mbushi sheshe, të frymëzoj njerëzit e tjerë. Shumë prej atyre, po ti intervistoni dhe ju intervistoni shpesh, mund të nxjerrë një sër arsyesh pse kjo nuk ndodh.
që nga sistemi, që nga mbështetja... Sepse askush për e tyre nuk e përmënd që ne nuk mbushim do të sheshet, ne nuk frumzojmë, dhe nëzirin sistemi, por këtë dhe pranuar, nga ta dhe ndoshta jo, por ne mund të kuptojmë të. Më shumë se sa të përmëndin elementet cilat i pengojnë, do doja që ata të fokusoheshin të elementet që mund t'i favorizojnë, dhe të tila janë element që do bëjnë diferencën nga forcat kryesore politike. Në të kundërt, nëse do të kemi një parti demokratike të vogël në thonjza, apo një PS të vogël diku, apo një gjë të ndërmjetme me diskutuar dy forcave, atëherë nuk mund vish në pushtet, sigurisht, duke patur parasysh dhe këto barrierat e tjera të cilat i përmendëm deri tani. Flasim pak tani edhe për përplasjen e fundit në politikën shqiptare, amnistia penale, doli një nen, fillimisht u tha se ka qenë zotin Albati që ka krijuar një amendament, një ndryshim në nenin për amnistin penale, më pas ky fundit më hoj diçka të tillë ka bërë zotin Dreca. Megjithatë, në vjet kishte edhe akuza që zoti Basha u përdor, u gënjye nga Edi Rama, ky fundit akuzoi rithemelimin dhe majorancën se po bëjnë, ne themi janë bashkë, po bashkëpunojnë për të amnistuar personat e korruptuar. Është kjo saje sa e radhës mes politikën shqiptare, si, dhe më thënë, si e keni kuptuar ju, gjithë të që pëndohë? Unë kam parë gjithë të historinë e amnistisë penale dhe këto kulisat për të arritur një lloj konsensusi, si një shenjë të një sistemi kaq të kalbur, të krimbur që kemi ne në skenën politike shqiptare, ku çdo gjë nuk mban si parim kryesor, do të thonë interesin e qytetarit. Por çdo gjë është një kalkulim i pastër, po deshët edhe i pist politik, se kush mund të përfitojë diçka nga ajo gjë. Por që është nukurist të qindra nuk ka lidhje fare me burgosurit të cilët presin me të burgosurin, dritën e liris. Se po ta shikoni pra njerëz të cilët në dark protestojnë kundra njëra e tjetrit, ose njerëz që burtasin si zoti Basha nga mëngjesi në dark për korrupsionin e kësaj qeverie dhe po deshët dhe për pjesën tjetër të rithemelimit tentojnë të bëjnë negociata për të arritur diçka nga ajo, tregojnë më së paku që ose japin një mesazh qytetarëve që këtu nuk ka fare të bëjë me moral. Kjo çështje nuk ka të bëjë me moral, nuk ka të bëjë me interesin e qytetarit, por ka të bëjë me thjesht me përfitime të vogla, të cilat mund të arrihen përmes pazareve. Amnistia është e thjesht, ashtu si që kam parë unë të paktën historinë. Historia është e tillë që majoranca donte të përfitonte diçka njerëzit të cilët ajo i ka pasur në poste të rëndësishme, edhe që në një mënyrë apo një tjetër janë në gjukata, apo që janë paraburgim, apo që janë të dënuar për çështje korrupsioni, pabarazi në tender e tjerë me radhë. Por e pandeshme e kësaj ishte se këtë u përpoq ta bëj do më thonë të nxjerri gështenjat nga zjarri me mashët e opozitës, pra me duart e opozitës, të njerës pale apo të tjetës pale, pra luajti me të dyja portat, qoftë me zotin Basha, qoftë me pjesën e rithemelimit, në një farë mënyre, ose u përpoq të luaj, për të thënë që ne po bëjmë një amnisti penale dhe nga kjo përfitojnë ta njerës, por edhe në qoftë se kanë përfituar ta njerës janë dënuar nga SPAKU, nga gjukata speciale, atëherë këta nuk e kemi ne, dhe më thënë, ka bërë opozita, dhe më thënë, një farë mënyre. Pra ishte shumë e pandershme si loj, por në tërsin e saj të regonë se sa morale është skena jonë politike dhe se sa larkë interesi qytetarë. Dhe kemi aftoj për ti po sigurisht, sepse mesa duket aty pati edhe një me majorancën. Aty pati edhe një ndërhyrje ose së paku mund të ketë patur një mesazh nga faktori ndërkombëtar, sepse të amnistosh njerëz të cilët i ka dënuar drejtësia e re, SPAKU dhe gjykata speciale, do të thotë që të hedhësh në kosh gjithatë histori, investim, po dëshë promovim të asaj reforme. Dhe me sa duket, qoftë majorancës edhe forcave tjera politike, duhet të ke shkuar diçka në vesh nga faktori ndërkombëtar që janë të rrequr në momentin e fundit. Nuk besoj që ka qenë thjesht mos marrveshja ose mos arritja një pazari mes tyre, po ka qenë dhe një mesazh nga ndërkombëtar, sepse do të ishte një skandal i madh në qoftë se kjo do të ndodhte. Nuk ka garanci ende që nuk do të ndodhi, sepse nëse i analizoni deklaratat e palve, do të shikoni që ende përpiqen që të përfitojnë diçka, ende e lënë derën hapur për pazare të reja, se me sa duket aty ka një interes të mirëfillt elektoral apo politik. Ju falenderoj shumë zotit Çela për gjithë analizën në studio lidhur me zhvillimet politike të javës.
Vendimi 27 dhjetorit të vitit kaluar marrë nga gjukata e lartë për vullën dhe logon e Partisë Demokratike nuk është zbardhur ende. Partia Demokratike Zyrtari ka kërkuar këtë të premte gjukatës që të zbardhë vendimin, pasi si pasaj kanë kaluar edhe afatet. Sekretari për çështjet ligjore dhe zgjedhore Indrit Sefa tha se kjo është kërkesa e tretë që është dërguar gjukatës dhe kërkoi prej saj për shpejtimin e procesit. Partia Demokratike ka bërë kërkesën e tretë zyrtare depozituar gjukatës lartë, duke kërkuar zbardhjen sa më shpejt vendimit të marrë në datën 27 dhe dërgimin e dosjes pranë gjykatës së apelit për të dhënë mundësi kësaj gjykate në një kohë sa më të shkurtër të japë një vendim përfundimtar në lidhje me çështjen gjyqësore të Partisë Demokratike. Është një detyrim nga ana gjykatës lartë, e cila ka përmbush praktikisht 2 muaj nga vendimmarrja dhe është afërsisht 30 ditë në shkelje të afatit ligjor për zbardhjen e këtij vendimi. Ndaj, ne do të kërkojmë kësaj gjukate në mënyrë sa më shpejt të bëjë zbardhjen e këtij vendimi dhe dërgimin e aktëve të gjukatës apelit. Ne duam që zgjidhja e gjyqësore e Partisë Demokratike të jetë përfundimtare dhe në një kohë sa më të shpejtë. Ne flasim vetëm në mënyrë zyrtarisht me gjukatën. Kjo është kërkesa e tretë siç e referova më sipër, dy kërkesat e para janë çuar në datën 27 janar në Mosgaboj, e dyta në fillim të shkurtit. Kjo është kërkesa e tretë. Edhe ju premtoj që do bëj kërkesa të vazhdueshme javë për javë deri në zbardhjen e këtij vendimi. Kjo është një detyrim që gjykata e ka ndaj qytetarëve, ndaj demokratëve dhe duke parë sensibilitetin e kësaj vendimarrje, mendoj që edhe gjykata duhet ta ketë konsiderat në përshpejtimin e procedurave, të cilët aktualisht mbas kodit janë edhe jashtë afatit. Nuk mund të ecim dot vetëm, na duhen aleatët, kështu shpreh presidenti Avjosa Osmani, e cila përmendi sfidat e mëdha të sigurisë dhe ambicet e Serbisë për të gllabëruar territor. Osmani përsëriti thirrjen për të bashkëpunuar me aleatët për dinarin. Çështja e dinarit serb në Kosovë mund të zgjidhet brenda vendit dhe nuk ishte përse të shkaktonte përplasje mes Prishtinës dhe aleatëve të saj. Kështu shpreh presidenti Avjosa Osmani, e cila u bëri thirrje institucioneve në Kosovë të punojnë për zgjidhjen e çështjes bazuar në ligjet në vend, por edhe me mbështetjen e aleatëve. Kjo çështje mund të zgjidhet këtu në Kosovë. Në fakt nuk është dashur të bëhet çështje fare. Nuk është dashur të krijohet si kështu përplasje me aleatët ton fare. Dhe un jam e bindur që nëse ka vullnet, me një takim i cili mund të zgjat disa orë, mund të ulen të gjitha institucionet relevante, ato që do ta zbatojnë në praktik këtë rregullore të BÇK-s dhe të dalin me hapa konkret, duke u bazu në ligjet që ekzistojnë në Republikën e Kosovës, dhe ta marrim edhe përkrahjen e aleatëve për zbatimin e saj. Duke e përmendur sfidat e mëdha të sigurisë me të cilat përballet vendi, me Serbinë që siç tha synon çdo ditë të gllabëroj tokën e Kosovës, Osmani theksoi se Kosova nuk mund të ecë vetme përpara. Në kufi e kemi një shtet që çdo ditë synon agresionin ndaj Kosovës, që çdo ditë synon gllabrimin e territorit tonë, që çdo ditë synon edhe sot 25 vite pas lufte, vrasjen e qytetarëve tanë, siç e pam edhe me vrasjen e heroit të shtetit tonë Afrim Bunjaku. Në këto sfida neve na duhen aleatët tonë, neve na duhen partnerët tonë, pra jo vetëm si shenjë falënderimi për atë që e kanë bërë në të kaluarën, por edhe si vizion për atë se çfarë na duhet në të ardhmen. Kosova nuk mundet të ecë përpara vet. Në fakt asnjë shtet në botë nuk mundet të ecë përpara vet. Osmani deklaroi gjithashtu se pas zgjedhjeve në Bashkimin Evropian, meqenëse do të ketë një ndërmjetësues të ri që do të marrë përsipër dialogun Kosov-Serbi. Prandaj sipas saj, këta muaj deri në zgjedhje janë vendimtar për procesin. Mirë, ne do të vijojmë me një tjetër bisedë në këto momente, duke u qëndruar tek zhvillimet e fundit në Kosovë dhe në rajon. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina zotin Sadri Ramabaja. Zoti Ramabaja, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni na dy CNN në këtë intervistë së bashku. Mirëmbrëma, faleminderit. Dhe unë do të ta nisja me një pyetje nisur nga materiali më i fundit. Teksa presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka bërë thirrje pra që bashkëpunimi me aleatët të mos ndalet edhe për çështjen e dinarit. E shihni këtë si një krisje të raportit të saj gjithmonë për sa i përket pikpamjeve të tyre me kryeministrin Albin Kurti? Jo, do t'i zhgënjej që gjitha ta që presin krisët. Nuk është qështë e krisës, a qështë e kataklizmotit në fjo,
ta dheuton, por është thjesht shprehje e një shqetësimi krejt si shtëlitshëm për ball kësaj fortune që me cilën po përballet Republika e Kosovës. E para, do të thosha unë shumë më shumë për shkak të një mungese totale të koordinimit brenda kombit dhe një rriveshtimi krejtësisht të gabuar në pozicionet që dëmtojnë dialogun, respektisht procesin e dialogut mes Serbisë dhe Kosovës, në këtë rast në dëm të Kosovës, dhe dyta për shkak të brengës së ligjshme se mund të psoj e armja e Kosovës në rast se nuk riparohen këto qarje në raportet Shtetet Bashkuara Amerikës së Republikës e Kosovës. Sepse po, qarje është evidente, ka dhe... Mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara? Po, për shkak se kam përshtypje në unë ashtu si që kanë cilësua këto dit, ma dje dhe analist njohër evropian, kemi të bëjmë si duket se me procesin e të menduarit politik dhe të kulturës politike në mes të voglit dhe të mavit. Dhe kjo logjike të menduarit mes të voglit dhe të mavit nga një herë nuk merë parasysh interesat e të voglit. Mi po, i intereson të voglit të ketë këtë përçarje me të madhin, zoti Ramabaja, në këto kushte ku është Kosova sot? Po lexoja një studim të gjatë mbi të ardhmen e marrëdhënieve mes Britanisë së Madhe dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës, një historik shumë interesant, që është e vërteta, publikuar pikrisht për këtë temë të raportit mes dy vëllezërve, respektisht vëllezërve dhe motrave, si që konsideron studiuesi raportin mes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Britanisë së Madhe, dhe nuk ka shkuar çdoherë vaj. Ndërka që në rastin konkret, sigurisht të interesat geopolitike të Shtetit Bashkuar të Amerikës janë të përqëndruara që thjesht të përfitojnë Serbinë me çdo çmim dhe të shkëpusin nga si thosh influenca e njohur publike e Rusisë atje, dhe nga njëherë këta hapa strategjik nuk përputhen. Duket se çështja e dinarit ka qenë në shpërputhje me këto interesa dhe i ka Serbia ka shfrytzuar relativisht shumë. Po më thoni që Kosova është po sakrifikohet këtu. Mund ta kuptojmë këtu, sakrifikohet Kosova në këtë përpjekjen e vazhdueshme të partnerëve ndërkombëtar për ta mbajtur mirë me Serbinë në mënyrë që kjo e fundit të mos jetë nën influencën ruse, ta shkëpusin, ta tërheqin rreth vetes, le të themi. Kjo është ideja. Që është e vërtetë, gjatë gjithë procesit të dialogut, Kosova është sakrifikuar për 10 vjet rresht. Dhe jo vetëm gjatë një problemi. Për shkak se nuk është marrë në konsiderat fakti që Republika e Kosovës ka kaluar disa fazat të mbikëqyrjes dhe nuk është krejtësisht normale që të trajtohet si një neokoloni. Dhe këtë nuk mund të adoroj Britania e Madhe, le më na, por si do qoftë, unë e kuptoj shqetësimin e presidentes sepse në fakt ne du të bëjmë lëshim prapë dhe du të azgjidim këtë qështje një ore më parë. Du më presë që spaku deri me 29 shkurt kjo qështje të zgjidhet. Po them spaku deri me 29 shkurt sepse me 27 shkurt presë që të kemi ashtu si që është paralelu për një takim delegacioni në Bruxelles dhe përfundon edhe afati i rregullores së Bankës Qendrore të Kosovës, po mendoj afati një mujor, sepse ai është zgjatur pastaj, po mendoj që do të gjendet një zgjidhje dhe krejt kjo pas 29 nëntorit mund të ngjajë një fortunë në një gotë me të mbushur me ujë.
Mirë, ajo që thatë ju, zoti Ramabaja, që ndronë dhe unë bje d'akord, pra, sepse Kosova është sakrifikuar dhe ndoshta ka gjithë drejtën e vetë kryeministri Kosovës që të shtri sovranitetin e ti në territorin e Kosovës. Pra, sovraniteti Kosovës në të gjithë territorin e saj. Dhe kjo është, është e drejtë dhe kjo është ajo çfarë duhet të bëjë një kryeministri një vendi të lirë dhe demokratik dhe sovran. Por, çështja është, në një vend që ka probleme etnike, në një vend që ka, le temi, kaq shumë, le temi, ndasi, mos marveshje me një vend fqinë, si kurse është Serbia, dhe në një kohë kur, le temi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë aty, Bashkimi Evropian është aty, a do duhet që Albin Kurti, të paktën për çështjen e dinarit, të ishte konsultuar, ta kishte diskutuar, pra të ishte gjetur një vi e një rrugë e ndërmjetme. Shiko, kjo çështje është të izgjatur edhe në media tona, që është e vërtetë. Sepse po për ka një përpjekje që të shenjëzohet Albin Kurti si zbika e zezë, djalli që po na i sjell gjitha këto turbullira. Kuptojeni një fakt. Ky shenjëzim është real. Po pse po bëhet? Po bëhet për shkak se... Po kush po e shenjëzon Albin Kurtin? Me çfarë qëllimi, me qenë se përmendë zoti Ramabaja? Edhe media tona, edhe ju, edhe shumë media tjera, pse? Sepse... Po, s'kemi ndonjë qëllim të shenjëzojmë apo ta nxjerrim Albin Kurtin si... Pika e zezë. Po, si pika e zezë, nuk kemi ndo... Si djali, nuk kemi asnjë qëllim, është kryeministri Kosovës tonë, është... Nuk besoj se... Tu do duhet kishim pak sa reflektim, sepse unë kam një përshtypje që kjo nuk është e rastishme. Sidomos tashmë kur pritet të mbahen zgjedhjet në Macedoninë e Veriut dhe unë pres që ato do të kenë karakter të theksuar rajonal. Ndërkaq faktori shqiptar, Tirana dhe Shkupja dhe Prishtina nuk janë unison për kretat që mund të rjedhë pas 8 majit. Ndërkaq dinari shfrytëzohet si alibi për të shenjëzuar si të thush fajtorin kujdestar. E kuptoj, por gjithsesi ne që bëjmë të bisedë së bashku nuk kemi asnjë qëllim konkret për të shenjëzuar kryeministin e Kosovës zoti Ramabaja dhe ndoshta pa dashur të dalë në mbrojtje për të bërë avokatin e mediave të tjera, por ndoshta në hir të asaj marrëdhënies së mirë me Kosovën dhe me partnerët apo me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, prandaj është bërë vazhdimisht kjo pyetja për të gjetur një rrugë të mesme. Le të shpresojmë që është thjesht në këtë si thosh për kujdesje respektisht dëshirë për të gjetur këtë rrugë të mesme, por insistimi tepruar për çështjen e dinarit që është krejtësisht çështje teknike dhe Serbia e ka bërë çështje politike. Ndërkaq faktori i jashtëm diplomatik për fatin e keq ka ra në lajthitje totale madje, sa që unë jam shumë i bindo që pas një muaj, kjo çështje do të shikohet me një ironi edhe më të madhe se sa që shikohet sot çështja e targave. Prandaj ka një javë 10 ditë që mediat shqiptare vlojnë rreth çështjes së dinarit. Po ka dhe nga ato që janë edhe në mbrojtje dhe vlerësojnë Albin Kurtin. Natyrisht, natyrisht, unë s'po e ma, s'po në blok nuk po e sulmoj që të gjitha, por du të kemi parasysh që në këtë çështje, në këtë temë, mediat po binë në provim. Dakor, dakor, dhe gjithsesi unë insistoj dhe që dhe kjo bised nuk ka asnjë lidhje për të shenjëzuar kryeministrin e Kosovës, zoti Ramabaja, në asnjë mënyrë. Unë do kësha dhe një pyetje tjetër lidhur gjithmonë me këto përplaset që janë krijuar pasi së fundi ka dhe një të tillë mes Besnik Bislimi dhe Bashkimit Evropian, ka patur dhe një reagim të fundit nga Peter Stano. Është dhe kjo në vazhdën e qëndrimit të Prishtinës zyrtare, le temi e cila vazhdimisht e ka shprehur se ka një qëndrim të një anshëm nga ana e Brukselit, dhe mban anën e Serbisë, pra qëndron aty, edhe kjo qasje fundit e zotit Bislimi? Jo, zotit Bislimi ka dhënë shpjegimet
sepse nuk ju është përgjith, nuk ju i ka kthyer përgjigjen pozitive ftesës së Brukselit. Është çështje parimore e para, sepse ka një marrëveshje cilën e ka imponuar vet ndërmjetësuesi, e kam fjalën për Miroslav Lajçak, se asnjë takim me spalve nuk mund bëhet para pa një marrëveshje paraprake për temën për cilën do të diskutohet. Ndërkaq, insistimi i Miroslav Lajçakut në përputhje me agendën e Beogradit për të bartur në dialog temën e dinarit, kjo nën kupton se Serbia insiston që të mbetet me çdo kusht brenda në Kosovë dhe përmes kësaj don ta bëj çështje dialogun një vendim krejtësisht legjitim të Republikës së Kosovës, për cilën nuk ka dyshim fundi askush, sepse është në përputhje me kushtetutën, dhe nuk e ka vendi në dialog kjo çështje. Kjo çështje do të mund të zgjidhej me një dialog teknik mes dy ekspertëve, tre ekspertëve, mes ekipeve të ekspertëve të dy bankave qendrore, Bankës Popullore të Serbisë dhe Bankës Qendrore të Kosovës, dhe kaq merr fund. Prandaj, unë e përshëndes këtë qëndrim të zëvendës kryeministrit që nuk ka lejuar të bie në lajthitje të ndërskancave të diplomatit krejtësisht pro-serb Miroslav Lajçak. Zoti Ramabaja, nesër mbushën plot të dy vite që ku ka nisur agresioni rusë ndaj Ukrainës. Përveç këti konflikti, është dhe një konflikt tjetër në lindjen e mesme, konkretisht në Gaza. Sa të dyja këto konflikte në një farë mënyre po e polarizojnë edhe më shumë situatën në rajonin e Ballkanit Perëndimor? Po, për mua nuk ka dilemë se ringjallja konfliktit në lindjen e mesme është produkti konfliktit në Evropën Lindore, respektisht i luftës në Ukrainë. Serbia, po mendoj Rusia, ka bërë çmos që madje para se ta ndikonte në shpërthimin e luftës në lindjen e mesme përmes Hamasit, respektisht në linjën me Teheranin, ajo provoi që ta shfrytëzonte Serbinë dhe me 24 shtator në fakt kishim një luftetoshe në veriun e Kosovës. Dhe gjasat ishin krejtësisht reale që po mos të ishte në gatishmëri të plot njësia speciale e policisë së Kosovës atje dhe po mos të kishte mbështetjen e shërbimeve inteligjente të partnerëve tanë strategjik, lufta para lindjes mesme do shpërthente në Ballkan. Dhe kjo është evidente. Pra ndaj edhe mbajtja e masave shtrënguese nga ana e Brukselit për Kosovën, për këtë çështje, sepse bëj fjalë për kërkesën këmbgulse të Brukselit, për largimin e katër kryetarëve të komunave në veriun e Kosovës dhe largimin e njësive speciale. E shikoni që po t'ishte përfilur kërkesa e Brukselit atë botë, dhe t'ishin larguar njësit speciale, do t'a kishim akt të kryer pushtimin e veriut të Kosovës dhe së do t'flisnim për një linjë të vendosur në lumin e Ibrit, paka shumë si në Qipro, në mes dy Qiprove. Pra ndaj, po, është e sakt, lufta në Ukrainë po merë për masat e një, si thush, epidemie që shpërfaqet në format të ndryshme në Evropën qendrore dhe Evropën perëndimore, sidomos në Gjermani, në Francë e tjerë, ajo ka shkaktuar dhe më të mëdha ekonomike, ndërsa në Evropën juglindore ka rrezik të shpërthej frontin e dytë. Pas vendimit pra për targat apo edhe për menaxhimin e situatës në veri, pra pas zgjedhjeve, ruajtja me policie, kryetarëve, ajo që ju përmendët, pas këtyre vendimeve ka patur vazhdimisht kritika dhe përplasje, ka qenë përplasja e dytë, le të themi, e Albin Kurtit me partnerët ndërkombëtar. Ka ndryshuar mendim ta të fundit pas Banskës? Zoti Ramabaja? Për fatin e keq nuk kanë reflektuar sa do të duhej. Dhe kjo është, si thuash, keqësisht e pakuptueshme për mua dhe për shumë kënd, sepse ishte keqësisht e qartë. Se nuk e shohin dhe ata me sytan ngjarjen e Banskës? Jo, që është e vërteta, ata e kanë parë me sy shqetësues, sepse janë të vetëdijshëm që kishim një vendosmëri të theksuar të Serbisë për shpërfaqur frontin e dytë të luftës. Por
disi e trajtojnë si kur fëmijën lezonjarë Serbin dhe e tolerojnë edhe më tutje. Paka shumë gjashëm si që ka toleruar Evropa Putinin për 20 e sa vite, deri sa erdi në momentin kur u detyrua të dhe sankcione, ndërkaq, me që nuk ishte gatshme të shkëputet tërsisht nga ndikimi rus, kishim edhe shpërthimin e linjës Nord Stream 2 që është edhe sot e kësaj dite në hetime se kush e bëri. Po mirë, do mundet do njëherë me qënë se kjo është një argument i vazhdueshëm, Zoti Ramabaj, pra që përpjeket e bashkimit Europian ndaj Serbis për ta shkëputur nga ndikimi rusë. Do mund të ndodhi ndonjëherë kjo, po të kemi parasysh historikun e dy vendeve, po të kemi parasysh lidhjen e fortë me Serbisë dhe Rusisë, apo janë përpjekje të kota këto të perëndimi? Shqetësimi më i madh është se nuk janë krejtësisht të pa strategji qëndrimet, respektisht këmbullja Serbisë për të u pozicionuar kështu dhe për të provokuar vazhdimisht kështu. Para disa ditësh kishim një deklaratë, ishë shefit të shërbimit sekretit serb Aleksandar Vulin, që tashmë është nën sankcionet repta të Shtetit Bashkuar të Amerikës, por që është shpërblyer dhe është antari Senatit Republikës Serbska në Bosnjë, se ai pohoj, se bota serbe tashmë ka filluar të realizohet në praktikë. Ndërkohë, më 17 vjetor kishim një deklaratë për bashkë të tre kryetarve të tri parlamenteve, Serbisë, Malitëzi dhe të Republikës Serbska, dhe çuditërisht as mediat shqiptare nuk i dhanë hapësirë sa duhet asaj deklarate, me sa di unë vetëm në gazetën Dita janë publikuar, vetëm gazeta Dita ka publikuar atë, por kishim të bënim thjesht me një hapë konkret drejt realizimit të botës serbe. Mua nuk më shqetëson ky fakti i ndërtimit të botës serbe, sepse është e drejtë e tyre, bëjnë që domë, por që kemi ne që i frigohemi komunikimit mes nesh, respektivisht koordinimit dhe krijimit të një paravanit kësaj botës serbe, sepse kjo botë serbe nuk ndërtohet. Po mirë, zoti, ja që ta kuptojmë pak, zoti Ramabaj, po, nëse Serbia synon dhe tenton të realizoj këtë botën serbe, ku janë përpjekjet këtu të bashkimit Europian, këtë fëmijën pra për ta, le të themi, këtë lozonjarin e saj që është Serbia Aleksandar Vučić për ta shkëputur nga Rusia? Pikrisht duke toleruar që të realizoj këto ëndra dhe madje natyrisht, si që para lajmëroj presidenti i Bielorusis Lukashenko pardje, në maj, si pas ti, parashikohet mundësia e pozicionimit Serbis në pronatës dhe probashkimit evropian, duke e gjdo nga kongërësia e deritashme, por pasit jetë shpërblyër me krimin e botës serbe. Po e ndimon bashkimi Europian, po më thoni, se nuk e kuptova qartë. Në mënyrin direkte, rezulton kështu në rrasë se nuk marrin masa ndaj Serbis, ajo do të bëj akt kryer botën serbe. A do t'jetë e dobishme kjo për stabilitetin e rajonit apo jo, do t'jemi këtu dhe do të diskutojmë, por pala shqiptare, kombi shqiptar do t'jetë ai që mund t'jetë më i rrezikuar nga krejt kjo. Po, po mirë, nëse bashkimi Europian po e ndimon në mënyrë indirekte Serbin për të krijuar botën serbe, po Shtetet e Bashkuara të Amerikës çfarë roli kanë dhe ku ndodhen në këtë projekt? Në rast se Serbia pranon që të jetë antare e NATO-s, Shtetet e Bashkuara të Amerikës vetëm ju përmbushet qëllimi strategjik që ta shkëpusin nga Rusia dhe nuk kanë kundër asgjë madje. Çështja është se si këtë çështje të kryhet pa përplasje të mëdha dhe pa imponime të ndryshimeve të mëdha të hartës gjeopolitike. Duket se kjo edhe mund të arrihet, duke dëmtuar bosnjakët dhe duke dëmtuar Malin. Tani po më thoni, ky është një projekt në letër apo do të realizohet? Jo, Vulini thotë se është në proces të realizimit. Si e kuptoni ju, kur mund të realizohet kjo? Nëse nuk do të ketë një përgjigje adekuate nga Perëndimi,
duket që do të realizohet relativisht shpejt. Dhe pikërisht zgjedhjet e fundi i zgjedhjeve në Maqedoni mund të jetë edhe fillimi i realizimit këtij projekti. Ju falenderoj shumë zoti Ramabaja, kënaqësi gjithmonë. Lutem, miropafshim. Faleminderit. Gjermania ka legalizuar përdorimin e kanabisit rekreativ. Sipas ligjit të miratuar nga Parlamenti Gjerman, kanabisi rekreativ do të mund të përdoret nga persona mbi 18 vjeç, por njëkohësisht rregullat strikte do ta bëjnë të vështirë blerjen e tij në treg. Vendimi për konsumin e kanabisit në ambientet publike do të hyjë në fuqi në datën 1 prill. Mbajtja e deri në 25 gram kanabis do të lejohet në hapësirat publike. Në shtëpitë private kufiri ligjor do të jetë deri në 50 gram. Gjermania bëhet vendi i 9 që legalizon përdorimin rekreativ të kanabisit, i cili është gjithashtu i lishëm në disa jurisdiksione ndërkombëtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Australi. Disa ligjvënës gjerman vunë në pikpyetje fakti nëse rregulloret e reja do të kishin shumë ndikim në tregtimin e tij, pasi ata që nuk janë të gatshëm të kultivojnë kanabisin e tyre mund të preferojnë ende të konsumojnë drogën e rëndë. Pas pak në lajmet do të ndiqni, Ukraina po përgatit një kundër ofensiv të re kundër Rusisë për të çliruar territoret e pushtuara. Zelenski fton Trump në frontin e luftës në përgjigje për deklaratën se jep fund luftës për 24 orë.
Faleminderit. Tani mëngjes dhe nisim bashkë. Dita jonë do jetë më e gjatë. Në kohë zgjatje dhe në përmbajtje. Asani now. Asani will let fly. What a goal! What a goal for Albania! Salia Brickin. Oh, wow. That might turn into a big deal. Çdo ditë, nga e hëna në të premte, në orën 16:30, A2 Sport, një program nga Dea Kozma. Ky nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbrojë kufijtë e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. A2 CNN Kosova. Perëndimi duhet të ndryshojë qasjen ndaj Ballkanit. S'po nënshkruan, po shkon zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, ti ke bëu pranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajnz ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa kriminale janë luftuara në Veri. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet. Çdo mbrëmje. Nga hëna në të premte, në orën 20, ditari Kosova. A2, partner ekskluziv i CNN në Shqipëri. Ukraina po përgatit një kundër ofensiv të re për të rimarrë tokat e pushtuara nga rusët. Presidenti Zelenski ftoi Trump në frontin e luftës, një reagim që vjen pas deklaratës si e fund konfliktit për 24 orë. Në Kremlin, presidenti Putin thot se gjithë arsenali bërthamor është modernizuar. Ukraina po përgatit ato që e konsideron një surprizë për ushtrinë ruse. Presidenti Volodymyr Zelenski tha se forcat e tij po bëjnë gati një tjetër kundër ofensiv për rimarrjen e territoreve të pushtuara. Do të vazhdojmë sukseset në detin e zi. Jugu është i rëndësishëm, po ashtu edhe mbrojtja në lindje. Rusët kanë 200.000 ushtar, u shpreh ai në një intervistë për median amerikane Fox News. Motej Zelenski ka ftuar homologun amerikan Joe Biden dhe kandidatin republikan Donald Trump që të shkojnë në Ukrainë dhe të vizitojnë frontin e luftës për të dëshmuar me sytë të tyre tragjedinë e rëndë. Fjalë këto që vinë në kundërpërgjigje të deklaratës së Trump se mund të jap fund konfliktit brenda 24 orëve, nuk mund të zgjidhet kjo tragjedi. Nëse ai vjen këtu, sigurisht që do të ndryshoj mendje, nuk ka dy palë në këtë luftë, por vetëm një armik që është Putini, nënvizoi ai mes tjerash. Në terren, Rusia nuk i ka ndalur sulmet. Pas bombardimeve në Odesa dhe Dnipro, tre persona humbën jetën dhe shumë të tjerë mbetën të plagosur. Qendrat humanitare në Ukrainë raportojnë se 42 civil vriten ose plagosen çdo ditë.
për fokusi Vladimir Putin, duket se nuk është fiksuar vetëm në Ukrainë, pasi fluturoi me bombarduesin strategjik me aftësi bërthamore të U-160M, që njihet edhe si Mjellma e Bardhë, presidenti rus dërgoi një sinjal të drejtpërdrejt për Perëndimin. Shefi i Kremlinit njofton se 95% e fuqisë strategjike bërthamore ruse është modernizuar, ku bën pjesë edhe prodhimi avionëve të rinj hipersonik. Në botën moderne, ka shumë sfida dhe rreziqe shqetësuese, dhe për këtë arsye, potenciali fuqishëm dhe gatishmëria e lartë luftarake e ushtrisë dhe marinës sonë janë një garanci e sigurisë të Rusisë, zhvillimit të saj të lirë dhe sovran. Duke përfshirë përvojën tonë të vërtet luftarake, ne do të vazhdojmë në fuqizimin e forcave të armatosura në çdo mënyrë të mundshme, duke përfshirë përpjekjet e vazhdueshme të ripajisjes dhe modernizimit. Putini njoftoi se industria e Ministrisë së Mbrojtjes po prodhon në masë armë të precizionit të lartë, tanke, artileri dhe shumë armatime të tjera, teksa nënvizoi se hapi i radhës është futja e inteligjencës artificiale në sferën ushtarake. Do flasim më shumë për dy vite luftë mes Ukrainës dhe Rusisë, por jo vetëm, edhe për sigurinë në rajonin e Ballkanit. Me mua në studio për një bisedë është deputeti Partisë Demokratike, zoti Tomor Alizoti. Mirëserdhë në studio, zoti Alizoti. Kënaqësi shumë t'ju kem këtu për të bërë një analizë të këtyre dy zhvillimeve. Do ta nisim me luftën Rusi-Ukrainë, por pos paralajmërimeve kujtoj atëre dy vite më parë, paralajmërimeve që vinin nga Rusia, pa kush mendonte që në 24 shkurt të vitit 2022 do të ndodhte, le të themi, do të zhvilloj lufta, do të konkretizoheshin paralajmërimet e Vladimir Putin. Dhe sot, dy vite më pas, çfarë i tregoi mbar botës Vladimir Putin? Çfarë i tregoi Putini? Jo, tani, është më komplekse historia e Ukrainës me Rusinë. Nuk është se çfarë ka dëshirë apo dëshiron Putini t'i tregoj botës dhe Europës. Lufta në Ukrainë është një luftë në këndvështrimin tim përplasë ndërmjet dy qytetërimeve, ndërmjet dy civilizimeve, të themi, që sot është ai perëndimori dhe ai i formatit autokrat që e përfaqëson Rusia, aq më thellë Kina, të cilët janë dy vendet më të rrezikshme që rrezikojnë demokracinë në botë. Kina e para, duke pasur një zhvillim shumë të madh ekonomik, duke qenë një fuqi e madhe ekonomike, por ashtu edhe Rusia, duke qenë shumë afër Europës me duke rrezikuar shumë Europën nga ana ushtarake. Në kjo betejë që ka prej dy vite që zhvillohet në Ukrainë, para se të fillonte lufta, një pjesë e madhe e ekspertëve, politologëve, ushtarakëve dhe politikanë, politikës jashtme, nuk e mendonin që Putini ose parashikimet ishin që Putini nuk do marshonte, nuk do hyjte në Ukrainë, për shumë arsye, por ja që kjo ndodhi dhe në fillimet e tij, ushtria ruse pati një lloj humbje ose pësoj një lësh gënjimi në sytë ndërkombëtarë, në sytë publikut, por tani lufta, mendoj në këto dy vjeçarë që ndodhemi sot, lufta në Ukrainë të regoj që nuk është aq e thjesht, të regoj që edhe perëndimi, së të mos Europa, së bashkë më Shtetet Bashkuara, në luftën e Ukrainës direkt është e prekur Bashkimi Europian, është Europa e prekur, të regoj që luftat me Rusinë nuk janë të leta. Pra Rusia nuk posedon një ushtri shumë, të themi, moderne, një luft, si që bëjnë Amerikanët, kirurgikale, por është e aftë bëjnë një luft në përmjet artilleris, një luft me kohë gjatë. Ishte thënë që në fillim që nëse kjo luft zgjatë shumë, është shumë keqë për Ukrajinën dhe një kosisht keqë për përëndimin dhe për Europën. Lufta zgjati shumë. Po zgjati. Zgjati sepse në këtë luft ka dy loj kombinimesh. Nëse gjithë edhe Shqipëria kundodhë, dhe një pjesë e përëndimit ka menduar nga strategjia ushtarake që të bëjë një luft moderne, një luft që jo konvencionale të formatit luftës dytë botërore, tregoj që luftën Ukrajinë është një luft tradicionale, një luft që zhvillohet shumë me artilleri në distancë, një luft masive, ku rusët shkatrojnë një pjesë të madhe të qyteteve, bëjnë bombardime masive, si luftat e vjetra tradicionale, por kjo tregoj që një luft ka që gjatë nuk mund të fitohet vetëm me mjetet teknologjike, me teknologji moderne, por duhet dhe ky masiviteti i versionit sovjetik, i cili po bën luftën që të zgjasi kaq shumë dhe, si pas analizave, Rusia nga në disavantaj, po kthehet në avantaj të luftës. Pra Rusia, nëse zgjaste lufta ishte favor për Rusin, lufta po zgjatë dhe kjo po kthehet në një favor për Rusin. Pse? Sepse Ukrainës që mungon një masë e madhe municioni. Me që thamë që lufta është në distancë të përmjet artilleris, edhe lufta në përmjet droneve që ndodhin, një shëmbull i vogël,
për publiku, dronët, që Rusia një pjesë i prodhon vetë, një pjesë ka marrë nga Irani, që quhen Shahid 136, dronët dhe një për të luftuar, pra një dron i versionit iranian kushton diku 15-16 mijë euro. Dhe një raketë dhënë nga Perëndimi për të ndihmuar forcën ajrore të Ukrainës, një raketë është minimalisht 1 milion euro. Tash i bëni një kosto për 1 milion euro që do hedhin në dorëzë një diçka që kushton 15 mijë euro, se lufta është kosto, lufta është para. Dhe kjo tregoj në doktrinën, pra, kjo është dhe një far shoku ose një far sqarimi, qartësimi për Perëndimin që ka një kombinim të luftës, këto vende si Rusia dhe Kina, të cilat kanë një lloj ushtrie masive, municioni masiv, të cilat nuk vlerësojnë te masa dhe jetën e ushtarit, jetën e njerëzve të tyre që luftojnë për ta, pra ka kthyer ose ka ndryshuar dhe konceptin e ri të përballjeve, se do jetë përballje nesër ndërmjet Perëndimit, sepse kjo është si thua një mini përballje ose si quhet ndryshe një proxy war, një luftë e ndërmjetme ku përballen Perëndimi me Rusinë. Po lodhe deri diku Perëndimi së ndihmuari Ukrainën? Sidomos Europa. Pra Europa tregoi se Amerika është diçka tjetër, po mund të hymë tek Amerika ta diskutojmë. Europa pothuajse është totalisht e lodhur. Nuk në sipas dhënave të shifrave aq municion, pra predha sa harxhon Rusia për një ditë, Europës do t'i duhet një muaj t'i prodhoj. Pra nga gjithë arsenali i vjetër i mbetur nga Bashkimi Sovjetik, do të thotë që Europa është totalisht e lodhur dhe totalisht e pamundur të mbrohet ose të ndihmoj Ukrainën, dhe është Amerika pra SBA-ja e cila furnizon pafund Ukrainën që të përballojë luftën me Rusinë. Por aty fondi duhet kalojë në Kongres, duhet kalojë në Senat, nuk është kaq e thjeshtë edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të ndihmojnë Ukrainën. Pra, do të thotë që po e marr në dy etapa, me që në radhë parë Rusia kërcënon direkt Europën. Do Europa është aleata e aleatja e Amerikës, pra thelbi i Perëndimit është Europë SBA. Po. Ajo e kërcënon fuqimisht, dhe nëse arrin të fitojë dhe gjasat po duken, nuk është mirë ta themi që Ukraina, Rusia indirekt ose afër po shkon drejt një fitorje të luftës, është shumë e keqe për Europën, është shumë e keqe për vendet baltike, është dhe shumë e keqe për NATO, sepse mendoj që plani i Rusisë nuk do ndalohet. Dhe po ashtu plani i Rusisë është zgjerimi i konfliktit. Pikërisht ndalemi pa këtu, sepse kjo është e rëndësishme. Plani i Rusisë, zgjerimi i konfliktit. Drejt ku? Zgjerimi i konfliktit. Deri ku, zoti Ali Zoti, mund shkojë Rusia? Zgjerimi i konfliktit e lodh Europën, lodh Perëndimin. Në këtë kuptim që shpërqendron të gjithë vëmendjen ndaj luftës të Ukrainë-Rusi, do duhet që Europa, kush është pjesa tjetër që mund të lodhë Europa, është Ballkani. Ballkani ka krijuar gjithmonë probleme Europës dhe Europa duhet të jetë një fuqi e madhe ekonomike, por jo ushtarake, duke qenë dhe një vend, pra ta quajmë një fuqi e një soft power, një fuqi e butë, por e përbërë nga popull homogjen, do të thotë që francezët mendojnë ndryshe, gjermanët janë ndryshe, anglezët kanë dalë, por spanjollët ndryshe, italianët janë ndryshe. Kjo ka bërë një Europën një fuqi strategjike mos funksionale. Duke qenë mos funksionale, ajo nuk është në gjendje të siguroj kufit e vetë, territorit e vetë, dhe në këtë moment ndërhyn Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, sjellim një skenar në bisedë. Nëse ndodh një luftë më vonë, që pritet ndodh, po jo së shpejti, ajo nuk dihet. Pra nuk ka parashikime në këto gjëra, ndërmjet Tajvanit dhe Kinës, sepse Kina e ka në programin e saj që do të zgjerojë ose të rimarrë të gjithë territoret që i përkasin Kinës. Kjo është doktrina e kinezëve. Po. E presidentit saj. Atëherë imagjinoni, a është e aftë dhe SBA e të përballojë gjithë këtë konflikt të vjetër, sepse pa SBA lufta në Ukrainë-Rusi përfundon. Po ashtu edhe në Ballkan. Po edhe në Ballkan, nëse hapet një konflikt tjetër që gjasa ka me Kosovën, me po edhe në lindjen e mesme. Lindja e mesme ka filluar dhe lindja e mesme pikrisht një nga edhe ajo është një lloj proxy war, një luftë ku fuqitë e mëdha shprehin fuqinë e tyre, shpallin fuqinë e tyre ndërmjet vendeve të tjera. Hapen disa konflikte në disa fronte. Ky është në interes Rusisë totalisht. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund t'i përballojnë. Tani Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një fuqi potenciale e madhe ushtarake, por kjo nuk zgjidhet vetëm konceptin ushtarak. Kjo ka disa dimensione politike, ushtarake, nuk është aq e thjeshtë. Por Europa, pra e rrath për Bashkimin Evropian, duhet të jetë në gjendje të sigurojë interesat e vet, të cilat nuk i siguron dot. Nuk zgjidhet dot krizën në Bosnjë, krizën luftën në ish Jugosllavi që filluan në Kroaci, pastaj në Bosnjë, pastaj shkuan në Kosovë, kanë qenë të gjitha, kanë qenë të zgjidhjet e vetëve të amerikanëve, të cilët kanë bërë si me marrëveshjen e Daytonit, si pavarësia e Kosovës, kanë qenë ata. Pra pa ata, Europa nuk siguron dot interesat e saj, nuk mbyll kufirin e saj, nuk ka siguri rreth vetes, sepse nëse bjen Ukraina, Europa është shumë e rrezikuar.
edhe njëri kthehemi, lufta në Rusi, bilës ka një pasur debat dje dhe sot në Parlamentin Gjerman, për disa raketa që quen Taurus, që duhet ndihmuar Ukraina, ende Parlamentin Gjerman se e kaluar, ende Scholz, kancelari Gjerman, është me dy mendje, nuk është fiks, kështu që Ukraina po humë njerëz dhe saj më të mirë, ka kostot më dhaj njerëz, jetës, por nuk po merë dhe supportin nga Europa që është afër, por dhe vonesën nga Amerika. Pra, është folur për tankët Leopard, është folur për sisteme raketore, është folur për avion F-16, dhe ato akoma ende nuk ka shkuar. Ende Ukraina nuk ka aviacionin e saj. Thjesht aviacionin e vjetër që nga Bashkimi Sovjetik të bërë me Su-27, MiG-29 dhe ato disi të updateuar në versionin perëndimor. Ukraina sot nuk është lënë totalisht vetëm, por është vetëm nga një fuqie të madhe që është Rusia. The Economist së fundmi në një artikull shkruan në zotë Alizoti, Rusia po bëhet më e rrezikshme, Amerika është më pak e besueshme dhe Evropa mbetet e papërgatitur. Është kjo panorama e situatës që po përjetojmë sot? Mendoj që e ka thënë perfekt. Pakarisht kjo sinteza asaj që tha ju, por çështja është çfarë pasojë do të ketë kjo dhe si do të jetë rendi botror nesër? Shka rendi botror në sytë e mi, SBA-ja dhe vazhditit e fuqie madhe dhe është një fuqie madhe ushtarake, aq më shumë është një fuqie madhe ekonomike. Pra, duhet dini që federalat më të mëdha rezervat botërore të janë në New York, pasuria dhe kapitali madhe botëror është në Amerikë. Kjo e bën fuqi të madhe Amerikën dhe mendoj që për një kohë gjatë do jetë. Nga ana politike, strategjike, Bashkimi Evropian, i cili vetvetiu është një aleancë e perëndimit me Amerikën, duhet, ma dhe këtu janë dhe disa thënje Trumpit, që duhet filloj të investoj në mbrojtën e ti dhe në mbrojtën e popojve të cilët duhet të jenë pjese e vlerave të perëndimit, të bashkimit e Europian. Sepse Europa është te masa e brisht, Europa është në derë të Rusis, ose Rusia në derë të Europës, dhe duhet, sepse për e vazhdoj skenarin, nëse ndodh një konflikt në Kosovë, Europa nuk e përpëndo ndodhë, fare. Kërës Gjermania ka arritur bugjetin të prodhoj të hynë në investime e saj ushtarak. Ka një ushtri shumë modeste, pra është një ekonomi e me fuqishme, ndërë më të fuqishmet në botë, është ekonomi e madhe, por nga një ko me që ka njëtuar gati për gjysëm shekulli, ose më shumë se gjysëm shekulli në një botë të paqtë, balancat kanë lëvizur dhe Rusia është bërë më agresive, është agresive, është bërë më, Kina do shtri influenca, sepse kjo është beteja fuqive të mdhaja. Fuqive të mdha beteja në tyre kanë shtrien e ndikimit sa më larkë dhe aqë me efikas. Tani, Europa është rreziku i madhë, pastaj bashkë të SBA-ja. Humja në Ukrajinë dhe është tragedi për Bashkimin Evropian dhe jo shenjë mirë për Amerikën. Me që se përmendë Trump, se tha, ndoqim dhe materialin, që unë e zgjith kam një zgjidhje për luftën Ukrajinë brënda 24 orësh. Dhe prandaj Zelenski ishte kundër përgjigja që mund të vishtë në ofrosh këtë zgjidhje në teren. Në dhe që është pak populiste në lidhje me që është procesi zgjidhjeve në Amerikë, është pak populiste, por nuk është aq problem, nuk është aq e lehtë, sepse Rusia mbetet një fuqi, si thuash, jo një super fuqi, por një fuqi problematike. Do të thotë, ata ka një shprehje që thonë rusët han dhe, është një ushtri, jo aq moderne, jo aq efikasës a perëndimit, po në fundit është një ushtri e madhe, masive, që kryon probleme të mëdha dhe këto probleme janë vështirë të zgjidhen. Pastaj ka një gjë, doktrina e ushtarake ruse, nuk ka humanizëm për ushtarat e vetë, nuk ka, nuk i ka fituar të gjitha betejet me të mërësish shumë gjakë, si në luftë në dy botërore, si në kohën e carit, për ato loj kupole, elite, qeverisë, nuk vlejnë një dhe njerësë. Është një loj fuqie që nësë në përëndim vdesin ushtarë. Këndarën luftën e dytë botërore kanë vdekur me miliona rusë. Shu që Rusia është kjo e bëndë rizikshme atë, sepse sa do humbjet këtë Putini, Putini nuk të rritit e Ukrajina. Pra e ka i etike edhe për kultin e vetë, për dhe si që mendona i për Rusinë. Rusia duhet triumfoj. Kjo është një problemi madhë. Por, nëse Europa dhe përëndimi nuk qëndronë sot fuqishëm dhe Ukrajinës, luftën e Ukrajinës të vështirë fitohet. Do daj që pjesën e dytë të bisedës ta zhvendosim të eksiguria në rajon, në Balkan, ju e përmëndët pak me herë, zote Alizoti, që lufta në Ukrajin, letemi, është në interes të Rusis, vazhdimi saj, tentakulat e saj, interesi saj është i shtrije dhe mëtej tentakulat në Balkan dhe këta arrim për mes Serbis. Në fakt, vazhdimisht gjatë muajve të fundit po flitet për sigurin në rajon. Ka patur artikulimet të drejt për drejta nga presidenti e Kosovës, nga kryeministri Kosovës. Flitet për stabilitet, destabilitet në Balkan. Qfar po rrezikon realisht sot Balkanin? Dhe si mund të vi kjo në mënyrë të drejt për drejt?
Shumë luftrat ndodhin në mënyrë të çuditshme, nëse atë pothuajse shumë pak luftra janë parashikuar nga shumë analistë mirëfill, ekspertë ushtarak, si ajo e dytë botërore, si ajo e parë botërore, si dhe luftën në Ukrainë. Siç e tham që parë që një pjesë e madhe e ushtarakëve, ekspertëve të mirë nuk mendonin që nuk e mendonin, nuk e që do fillonte një luftë në Ukrainë. Siç thotë, problemi është ne kemi një shenjë shumë problem, kemi dy elemente shumë kryesorë. Influenca kryesore ose sateliti i cili është në ndikimin rus është Serbia në Ballkan, nuk ka vend tjetër. Dhe Serbia ka lëvizur trupat e saj. Trupat e saj kanë kohë që kanë lëvizur dhe bilet kryeministri jonë merrte me humor këtë gjë. Nuk e di nga i buron do ky humor, që lëvizja e trupave drejt ka pasur marrëveshje që nuk do të ishin 5 kilometra larg kufirit, i ishin shkuan në kufi. Incidenti në Banjsk tregoi që Serbia ishte gati për një skenar, sa ishte një agresion. Nuk ishte vetëm një akt terrorist. Fal Zotit përfundoi. Ishte synim për të nisur për një konflikt real? Po, ai konflikti ishte sepse ata ishin trupa elitare, ishin trupat elitare të armatosur shumë mirë, shumë rënd për të prodhuar një konflikt ku mendohej që mund të krijojë një skenar që duke pushtuar atë zonë, duke hyrë në manastire, duke thënë që shqiptarët rezivon, ishte një skenar që do prodhonte luftën. Dhe ushtria serbe do të ishte detyruar të ndërhyjë në mbrojtje popullin serb. Paktën ky është një lloj skenari që mua më vjen në mend dhe ajo nuk ishte gjë shumë e rëndë. Ishte shumë e rëndë do dhia që ndodhi në akti që ndodhi në Banjsk. Kjo e bën Serbinë më të rrezikshme se rreziku kryesor i Serbisë sepse Serbia pas luftës me NATO, pas shumë luftrave që bëri në Ballkan, në vendet e Jugosllavisë, pas krimeve që kreu, Serbia nuk pati si shumë vende të tjera, siç është rasti i Gjermanisë, një lloj reflektimi, por Serbia dhe populli serb e vën veten si një viktimë. Pra ju bë një padrejtësi e madhe që erdhi një fuqi botërore si NATO që e bombardoi, që e detyroi, që tërhiqi. Pra në sytë e saj Serbia nuk është agresori, por është viktimë dhe fillon të riarmatoset për të rimarë të drejtën e saj si quhet. Ky është mentaliteti i Serbisë. Po çështja është si është kjo në sytë e Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Ja, këtë po shohin ata Serbinë. Po shpjegoj. Ata unë mendoj që ata sidomos Bashkimi Evropian e kanë neglizhuar tmerrsisht Serbinë. Interesa të vetat. Është kështu funksionon Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian është një fuqi e madhe burokratike, jo efikase, funksionon vetëm si një treg ekonomik në mënyrë brillante, si një treg politik dhe gjeopolitik në sytë e mi është jo funksional, është disfunksional. Shtetet e Bashkuara? Shtetet e Bashkuara janë pak më larg Kosovës, ata janë të vetmit që garantojnë paqe në Ballkan, janë të vetmit që garantojnë sigurinë në Ballkan, edhe në Europë, pra rreth Europës, sepse siç thamë, nëse një luftë ta rikthejmi pak, ta kombinojmë. Rusia ka interes që konflikti të zgjerohet. Se me që furnizuesi kryesor i luftës në Ukrainë është SBA-ja dhe Bashkimi Evropian, kjo SBA dhe ky Bashkim Evropian duhen shpërndahen. Një në Kosovë, Serbi, dy dhe konflikti Izrael-Palestinë. Është dhe Irani në konflikt Izrael-Palestinë. Irani është pjesë e Rusisë, drejtë Rusisë, po është pashtu Rusi. Dhe shpërndarja kësaj është shpërqendrimi i vëmendjes së publikut, shpërqendrim i lodhja e Europës edhe nga popullsia, duke qenë vende demokratike, popujt nuk i duan shumë luftrat, shpërndarën shumë fronte, favorizon në mënyrë ekselente Rusinë. Dhe Kosova është tema e rrezikuar. Zgjidhja do ishte, nëse pa them, unë e kam pasur edhe si propozim në parlament, Kosova në NATO. Hyrja e Kosovës në NATO do ishte një lloj fitore psikologjike ndaj Serbisë. Që Serbia kur të afrohej kufirit të NATO-s, do të ishte shumë herë më rezervuar dhe shumë herë më kujdesshme sepse po luftonte me NATO. Dhe kjo do të jepte saj një goditje psikologjike. Por terreni tani mbetet dhe mund të jetë shumë i papritur në një rrezik të ardhshëm. Ushtria serbe, armatimi i Serbisë nga Rusia me dron, nga Kina me raketa moderne, mendohet se një flotë është një rrezik real dhe paralajmërimi i kryeministrit të Kosovës i presidentes ka një bazë reale. Patjetër. Meqense edhe përmenda edhe këta dy të fundit, edhe kryeministrin e Kosovës, duhet të përmendim pak edhe përplasjen e fundit mes tij dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zoti Alizoti, çështja e dinarit. Fakt nuk është e vetmja, ka patur disa edhe përgjatë vitit të kaluar për sa i përket targave, për sa i përket kryetarëve në veri. Përse po sulmohet Albin Kurti? Dhe është e drejt narrativa që ai ka përdorur gjatë gjithë kësaj periudhe si për të mbrojtur ndaj këtij sulmi? Mendoj që Kurti po tentoi të rimbush një kohë të cilën e lan
ku la një vakum shumë i madh ndër shumë qeverive të mëparshme, që ai tenton të formojë Kosovën shtet, pra të vëri kufit e Kosovës, që Kosova të stabilizohet si vend, si shtet. Me amerikanët duan një Ballkan stabilizuar, nuk duan një hapje konflikti ose nuk duan një arsye që mund ngacmojnë serbët për të hapur një konflikt tjetër. Dhe prandaj këtu ka një lloj, si thua, përplasje ndërmjet të drejtës që ka Kosova bashkë me zotin Kurti për të etabluar, për të stabilizuar, për të përfundimisht suverenitetin e saj. Për të bërë shtetin e Kosovës. Kosova ende nuk është një shtet stabil. I cilës do t'i duhet një rematim, do t'i duhet një koncept mbrojtje, i duhet shumë gjëra, sepse është një shtetë shumë i ri, i duhet bashkë me Shqipërinë, sepse Shqipëria nuk është jashtë Kosovës, është Kosovës, duhet t'ishin bashkë, por kjo është fatkesia kush e drejton Shqipërinë. Dhe ky është një lloj përplasje, sepse gjithmonë të mëdhenjtë të kritikojnë të vegjëlit, të cilët nuk duhet të kërkojnë shumë të drejtën e tyre, sepse kjo e drejta e tyre mund të provojë probleme të mëdha. Dhe kjo është arsye që amerikanët, duke qenë të përfshirë në Ukrainë, nuk duan një konflikt në Serbi, në Ballkan, nuk duan edhe një konflikt po ashtu në detin kinez. Janë të kujdesshëm që çështja është, a do ketë ndonjë pasojë këto veprimet e Albin Kurtit? Nuk e di, kjo qendrime që ka mbajtur vazhdimisht ka paralajmërime, janë Zoti Kurti i ka fituar të gjitha betejat politike dhe të stabilitetit. Mendoj që duhet të mendimi, duhet të jetë pak më i kujdesshëm amerikanët edhe me Bashkimin Evropian, sepse nuk mund të fitosh çdo betejë. Ai, nëse po themi, po bëjmë një lloj krahasimi më të së thjeshtë, një ndeshje, ai ka fituar disa herë me 0. Nuk mund të fitoj çdo ndeshje me 0. Duhet të lëshoj dhe ai pe. Ky është koncepti i diplomacisë dhe i marrëdhënieve ndërkombëtare. Kështu që në lidhje me ndërkombëtarët, mendimi im, ai është në rrugën e drejtë, po bën gjën e drejtë, po duhet të jetë i kujdesshëm, sepse deri tani ka fituar betejë të mëdha, shumë të rëndësishme, mund ishin pak më taktike dhe pak më gjendje. Kjo kërkohet ndërkombëtarët, konsulta. Them me këtu bie edhe unë dakord që duhet të jetë pak më konsulta, kanë kërkuar dhe ata të konsultojnë me ne të mos më një veprime e vendime të vetëm. Ka patur sot edhe një deklaratë nga Vjosa Osmani, e cila ka thënë se ne duhet të konsultohemi, pra duhet i marrim në konsiderat partnerët tanë. Shihni deri diku si një krisje mes tyre? Jo, nuk besoj që është krisje. Unë nuk besoj që nuk ka lidhje krisje. Kjo është një bisedë shumë e brisht, është një diskutim mbi dy koncepte për stabilizimin, për formimin e shtetit Kosovës, dhe Kurti beson, është i drejtë në rrugën e tij, por kjo është një lloj harmonizimi ose një lloj diskutimi si të jenë më të efikasshëm. Mendoj që ne do të pranojmë diçka. Kosova është një vend i cili fatmirësisht, por edhe fatkeqësisht, lirin nga sakrifikse që bëri vetë dominant ishë ndërhyrja NATO-s, pra ndërhyrja Amerikanëve. Kështu që duham nuk duham ne, janë ata dominantët që ne duhet kombinohemi me ata, pra kur them ne, por duke luajt, dhe mendoj që politikisht Albin Kurti dhe tani ka luajtur jashtë masë mirë, ka marrë të gjitha, por nuk mund t'i marrë të gjitha. Pra do t'jetë më i kujdesshëm me ndërkombëtarët. Sidomos në rastin fjalë edhe në rastet më vonshme, sepse bota ka shumë dinamizëm dhe ka shumë përplasje. Fatkeqësisht ndërkombëtarët e shikojnë edhe Shqipërinë dhe Kosovën jo në konceptin e drejtës, por shikojnë në konceptin e stabilizimit. Do thotë, duan stabilitet më shumë se demokraci, duan stabilitet më shumë se drejtësi. Dhe ky është një problem i joni, megjithë Kurti ka arritur deri tani, por tani e tutje mendoj unë, është një mendim im, që pa kujdesje nuk i bën keq. Ju falenderoj shumë zoti Alizoni për intervistën, ishte kënaqësi. 24 shkurti shënon 2 vite që nga nisja e tentativës së Rusisë për pushtimin e plot të Ukrainës për të penguar antarësimin e vendit në NATO dhe Bashkimin Evropian. Kolegu Xhevair Qardaku ka bërë një përmbledhje të ngjarjeve kryesore në këto 24 muaj luftë, por gjithashtu na tregon bilancin në frontin e betejës dhe peshën e rënd të kësaj lufte mbi kurrizin e civilëve. Kanë kaluar 2 vite që nga nisja zyrtare e përpjekjes së Rusisë për të pushtuar Ukrainën në mes të një konflikti që faktikisht daton nga viti 2014, kur Kievi përcaktoi orientimin drejt Bashkimit Evropian dhe NATO-s pas një revolucioni politik. Ne do t'i hedhim një vështrim për të sjellë tek ju zhvillimet kryesore në betejën e ashpër ushtarake në këto 24 muaj mes dy komandantëve, Zelenski dhe Putin. Në orën 3:40 të mëngjesit të 24 shkurtit të vitit 2022, kolona e parë e tankeve hyri në territorin e rajonit të Luhanskut. Pak minuta më vonë, Kremlini publikoi një fjalim të presidentit rus Vladimir Putin, në të cilin ai nisi atë që e quajti një operacion special ushtarak kundër Ukrainës, duke i shpallur de facto luftë Kievit. Më njëherë pas kësaj, shpërthime ndodhen në disa qytete anëmban Ukrainës.
Dhe faktikisht tu kemi dhe hartën që na tregon nga ka hyrë ushtria ruse në territorin e Ukrainës. Kemi nga jugu në Krimenë aneksuar ku kanë qenë disa kolona të tankeve që kanë hyrë në drejtim të Ukrainës. Më pas kemi edhe nga lindja në rajonin e Donjeskut dhe Luhanskut, siç e përmendëm në Luhansk ishin tanket e para që shkelën tokën ukrainase, ndërsa në veri kemi nga ana e Bielorusisë kanë hyrë disa kolona me tanke ruse në drejtim të Ukrainës me synimin e qartë për t'ju afruar Kievit, pasi është distanca më e afërt që ka paktën që pati ushtria ruse në drejtim të Kievit. Një avion luftarak rus më 16 mars të vitit 2022 hodhi një bombë në një teatr në Mariupol, në rajonin e Donjeckut, ku ishin strehuar rreth 1000 njerëz. Teatri kishte fjalën fëmijë të shkruar në tokë në oborrin e tij, ndërsa aty raportohet të jenë vrar 600 civil. Pas më shumë se një muaj luftime të rënda, përpjekjet e Rusisë për të rrethuar Kievin dështuan, trupat e saj u tërhoqën nga periferitë e kryeqytetit, ndërsa flamujt Ukrainas u ngritën mbi Hostomel, Irpin dhe periferitë tjera të Kievit. Fitoria e Ukrainës u la një shije të hidhur pas dëshmive të krimeve të tmerrshme të luftës që ushtria ruse kishte kryer kundër civilve në qytete si Bucha. Dërko, anija kryesore ruse, Moskva, krenaria e flotës së saj, u fundos në detin e zi, një dit pasi Ukraina e goditi atë me dy raketa Neptun të prodhimit vendas. Një nga humbjet më simbolike dhe më të shtrenjta në luft, fundosja e Moskvës, hapi rrugën për çlirimin e ishullit të gjarprinjve, i cili ndihmoi në zhbllokimin e rrugëve tregtare të anijeve dhe në reduktimin e kërcënimeve të sulme të Rusisë nga deti i zi. Mariupoli, një qytet në rajonin e Donjeckut, me një popullsi prej rreth 500.000 banorësh, u rrethua në fund të shkurtit të vitit 2022, duke u bërë sinonimi krimeve ruse kundër Ukrainës. Pas 86 ditësh mbrojtje të tij, qyteti u rrethua nën bombardime të rënda dhe rreth 2500 luftëtarë ukrainas u dorëzuan nga uzina e çelikut Azovstal. Sipas vlerësimeve të përafërta të autoriteteve, të paktën 25.000 njerëz mund të jenë vrarë gjatë rrethimit të Mariupolit. Forcat armatosura të Ukrainës, më 30 qershor të vitit 2022, rimorën ishullin e gjarprinjve, i vendosur rreth 35 kilometra larg nga bregdeti i rajonit jugor të Ukrainës Odesa. Ishulli prej 1 kilometër katror u bë famkeq dhe u njohi vendi ku një ushtar ukrainas sfidoi publikisht anijen luftarake ruse Moskva. Më pas, forcat armatosura të Ukrainës nisën një kundër ofensiv të papritur në rajonin e Kharkivit më 6 shtator të vitit 2022. 6 ditë më pas, Ukraina çliroi pothuajse të gjitha territoret e pushtuara në rajon nga Rusia, duke përfshirë Izium dhe Kupiansk. Pas çlirimit, hetuesit Ukrainas zbuluan raste të shumta të krimeve ruse të luftës, duke përfshirë dhomat e torturës dhe një varr masiv në Izium. Herët në mëngjesin e 8 tetori 2022, ura e Kerçit në Krimenë aneksuar e cila lidh Rusin kontinentale me gadishullin e Krimes të pushtuar nga Rusia, u shënjestrua dhe më pas pasoi një shpërthim i fuqishëm. Sulmi ishte rezultati një operacioni special nga shërbimet e sigurisë të Ukrainës. Ura 19 kilometra e gjatë është një rrugë kritike që lejon furnizimin dhe transportin nga forcat ruse për në Krime dhe për në Ukrainën e pushtuar, pra në rajonin lindor të Ukrainës. Trupat ukrainase hynë në Herson më pas më 11 nëntor të vitit 2022. I vetmi kryeqytet rajonal që Rusia kishte arritur të pushtonte nga fillimi i luftës në shkallë të gjerë. Ndërkohë më pas, do të vinte vendimi i gjykatës ndërkombëtare penale që lëshoi një urdhër arresti për presidentin rus Vladimir Putin së bashku me komisioneren presidenciale ruse për të drejtat e fëmijëve, për rolin e tyre në atë që u konsiderua rrëmbim i fëmijëve ukrainas. Që nga shkurti viti 2022, qeveria ukrainase ka identifikuar mbi 19.500 fëmijë si të rrëmbyer nga territoret e pushtuara nga Rusia dhe të dërguar me forcë në Rusi, Bielorusi ose në zonë që kontrolloheshin nga Rusia në Ukrainë. Luftimet të ashpra ndodhën në dhe rreth qytetit Bahmut në Ukrainën lindore midis gushtit 2022 dhe 20 maj 2023, kur Rusia zyrtarizoi dhe marrjen e kontrollit të zonës. Konsiderohet të jetë betejë më e përgjakshme e pushtimit të plotë të Rusisë deri më tani. Pavarësisht humbjes në betejë, Ukraina tha se kishte arritur të shkaktonte viktima të mëdha në palën ruse.
Shtetet Bashkuara të Amerikës vlerësojnë se viktimat në kampin rus në Bahmut ishin rreth 100.000 ushtar. Në mëngjesin e hershëm më pas të 6 qershorit 2023, një shpërthim ndodhi në digën Kakova në pjesën e pushtuar nga Rusia të rajonit Herson, duke shkaktuar një fatkeqësi humanitare dhe mjedisore në gjithë Ukrainën jugore. Rusia ishte nën kontrollin e digës dhe në atë kohë besohet gjithsesi se forcat ruse e shkatruan qëllimisht atë për të penguar kundër sulmin e parashikuar të Ukrainës. Më pas, shefi i grupit mercenar Wagner, Evgeni Prigozhin, pretendoi se ai po niste një marshim për drejtësin kundër udhëheqësve ushtarak rus, duke pretenduar se ndaj mercenarëve të tij ishte lëshuar një sulm raketor në Ukrainë, duke shkaktuar viktima të konsiderueshme. Grupi mercenar mori për pak kohë nën kontroll të pjesëm qytetin rus të Rostovit dhe po lëviste drejt Moskës, përpara se të jepte fund rebelimit të tij të shkurtër. Fundi rezervoi një dhuratë të hidhur për Prigozhin, që humbi jetën tragjikisht në një incident misterioz ajror. Më pas, Rusia do të tërhiqej nga iniciativa për bukën e botës në detin e zi, duke shembur në mënyrë efektive marrëveshjen. Pakti i ndërmjetësuar nga Turqia dhe Organizata Kombeve të Bashkuara në korrik të vitit 2022 luajti një rol vendimtar në zbutjen disi të rritjeve globale të çmimeve për ushqimet. Ndërsa në fillim të qershorit 2023, ushtria ukrainase nisi kundër sulmin e saj të shumë pritur që synonte të shtynte ushtrinë e Putinit drejt detit Azov për të prerë korridorin toksor të Rusisë drejt Krimes. Duke dështuar në arritjen e qëllimeve të tij, u kufizua në çlirimin e disa fshatrave në Zaporizhia dhe në rajonet e Donjeckut, të ngadalësuar ndjeshëm edhe nga fushat e minuara ruse dhe mungesa e përsisë ajrore. Dhe më pas, presidenti Volodymyr Zelensky shkarkoi komandantin e përgjithshëm Valeri Zaluzhni më 8 shkurt të vitit 2024, pas muajsh spekulime për një përçarje mes të dyve. Ushtarët ukrainas u tërhoqën nga Avdivka më 18 shkurt pas muajsh luftime të ashpra që filluan në tetorin e vitit 2023. Qyteti vendimtar në veri të Donjecku, të pushtuar nga Rusia në Ukrainën lindore, kishte qenë një prej bastioneve ukrainase për 10 vjet dhe një objektiv i Rusisë që nga viti 2014. Dhe për të kaluar edhe tek grafika e radhës që na nje edhe me humbjet në të dyja kampet në luftën që tashmë ka prekur 2 vite që nga nisja e saj, ja vlen të theksohet që ushtria ruse, paktën sipas autoriteteve ukrainase, ka humbur mbi 370.000 ushtar në 24 muaj luftime dhe ka humbur gjithashtu mbi 6.000 tanke, mbi 300 avion, një nëndece dhe 23 anije mes edhe humbjeve të tjera më të mëdha që raportohen të paktën apo pretendohen nga ushtria ukrainase. Në kampin tjetër, Rusia pretendon se i ka shkaktuar Ukrainës apo i ka vrarë mbi 380.000 ushtar, ka shkatruar 553 avion dhe 14.000 tanke dhe autoblinda, dhe të paktën autoritetet ruse flasin me krenari që një pjesë e madhe e armatimeve të dërguara nga Perëndimi janë shkatruar në frontin e betejës. Dhe për të kaluar më pas edhe tek pesha e rënda apo shkatrimi jetës të civilve, lufta nisur nga Rusia në Ukrainë ka patur një bilans të tmerrshëm ndër civil. Shifrat zyrtare të ofruara nga Organizata e Kombeve të Bashkuara flasin për mbi 10.000 civil të vrarë, ku mbi 560 janë fëmijë, dhe kemi edhe 19.000 persona të plagosur në 2 vite luftë në të gjithë territorin e Ukrainës, por zhvendosja e civilve ka pasur një shifër edhe më të lartë. Bëhet fjalë të paktën sipas shifrave zyrtare, popullsia përpara luftës ka qenë 43.5 milion ukrainas që jetonin në territorin e Ukrainës, dhe në shkurt të vitit 2024 që flasim, kjo popullsi është tkurrur në 37.9 milion. Kemi 6.3 milion ukrainas që janë zhvendosur dhe po qëndrojnë jashtë Ukrainës, dhe 3.7 milion të tjerë janë zhvendosur brenda territorit të Ukrainës.
dhe për të kaluar më pas edhe tek ato skenarët apo edhe ndimat që kanë marrë Cecilia Palbët, fjalë që Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kanë vërshuar ndimën më të madhe në drejtim të Ukrainës si me para të thata, po ashtu edhe ndima në armatime. Nga ana tjetër, më shumë Rusia është mbështetur në ndimat ushtarake apo në blerjen e armatimeve nga Korea e Veriut, nga Kina, nga India dhe aleatët e tjerë më të afër që kanë ndihmuar disi edhe të shmangin sankcionet ndërkombëtare që kanë ardhur kryesisht nga vendet e G7-s, por ashtu edhe Bashkimi Evropian dhe forcave më madhe sankcionuese që qëndron të jetë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për skenaret e luftës, nuk pritet që palët të ulen së shpejti të paktën në tryezën e negociatave për të arritur qoftë një armpushim apo një zgjidhje përfundimtare, ndërsa synimet e palëve tashmë janë të qarta. Ukraina kërkon që të rikthejë integritetin territorial dhe kontrollin në të gjithë territorin e saj, që janë përcaktuar qartë në OKB dhe janë zyrtarisht të njohura në OKB që nga viti 1991 përfshirë edhe Krimen e aneksuar, por nga ana tjetër, synimi rus është i qartë, tashmë është bërë i qartë që kërkon sërish që të afrohet Kievit dhe nga ekspertë shumë të ushtarak bëhet e ditur që synimi Rusisë është pikërisht që të marrë kontrollin e kësaj pjesës që ndahet në mënyrë natyrale, la themi kështu, nga lumi Dnipro, por gjithashtu të marrë edhe pjesën e Odesës për t'i mbyllur në përgjithësi rrugët detare plotësisht Ukrainës. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu prezantoi për herë të parë planin për Gazën pas luftës, i cili është refuzuar menjëherë nga palestinezët. Projekti nxjerr qëllimet e Izraelit për të vendosur policinë dhe ushtrinë në çdo cep për të garantuar sigurinë. Lufta në Gaza ende nuk ka përfunduar, por Izraeli ka thurur plane për të ardhmen e enklavës palestineze. Kryeministri Benjamin Netanyahu ka prezantuar zyrtarisht dhe për herë të parë ato që e quan projekt për jetën pas Hamasit. Sipas dokumentit të qeverisë në Tel Aviv, pas përfundimit të luftës, Izraeli do të vazhdojë të ushtrojë kontrolle sigurie në të gjitha zonat palestineze. Rindërtimi gjithashtu do të jetë në dorën e Izraelit, gjë e cila varet vetëm nga çarmatosja e plotë e palestinezëve, sipas planit të Netanyahut. Në dokument përcakton qëllimet e Tel Avivit për të instaluar funksionar lokal jo të lidhur me terrorizmin për të administruar rripin e Gazës në vend të Hamasit. Gjithashtu edhe sistemi i edukimit do të jetë tërësisht i varur dhe i orientuar nga qeveria izraelite. Mbyllja e plotë e kufirit të Gazës me Egjiptin është një tjetër pikë e këtij plani, bashkë me mbylljen e zyrave të agjencisë OKB-s për refugjatët. Dokumenti me detajet e projektit është paraqitur pas kritikave ndaj Netanyahut se nuk ka asnjë plan konkret për Gazën pas luftës. Megjithatë, propozimi është kundërshtuar ashpër nga zyrtarët palestinez, duke e konsideruar atë një plan për të vazhduar gjenocidin e përgjakshëm. Refuzimi erdhi pasi Netanyahu vendosi veto ligjore për të penguar krijimin e një shteti të Palestinës. Madje Izraeli po vazhdon me pushtimin e paligjshëm të bregut perëndimor me vendimin e fundit për ndërtimin e mbi 3300 vendbanimeve të reja në tokën palestineze. Ndërkohë, lufta që nisi më 7 tetor të vitit kaluar solli vrasjen e 1200 izraelitëve, ndërsa reagimi i Izraelit u ka marrë jetën 29400 palestinezëve në Gaza, shumica gra dhe fëmijë. Mungesa e ndihmave humanitare ka bërë që të shpërthejë një krizë rëndurie, me njerëzit që po konsumojnë ushqim kafshësh për të mbijetuar. Prej disa muajsh tashmë, konflikti mes Hamasit dhe Izraelit ka ndryshuar rrënjësisht jo vetëm rendin botror, por edhe jetën e banorëve atje. Sot do t'ju sillim historinë e Inas Albaz, mësuese nga Gaza, e cila mes jetesës së vështirë në tenda kujdeset që fëmijëve të saj të mësoj poezinë dhe t'i jap mësime anglishteje. Jeta për Inas Albaz, mësuese në Gaza, është kthyer tashmë në një kërkim të përditshëm për ushqim dhe ujë për fëmijët e saj. Por ajo e thyen monotoninë sa më shpesh që të mundet, qoftë me një përbërës të freskët për tenxherën e saj të gatimit, apo kohën e studimit me fëmijët e saj në çadrën e tyre. Familja Albaz nga kampi refugjatëve Al-Shati është në mesin e rreth 1.5 milion palestinezëve, të grumbulluar në zonën Rafah në Gazën Jugore, pas sulmit ushtarak izraelit i cili i zhvendosi nga shtëpitë e tyre. Albaz tha se fëmijët e saj ishin të ngopur me ushqime të konservuara, një nga të vetmet gjëra që ajo mund të gjente për t'i ushqyer,
por ishte e lumtur që falë rreshjeve të fundit, një lloj bime ushqimore e quajtur Mallow ishte rritur aty pranë dhe ajo kishte mundësi që të gatuante vaktin e ardhshëm. Punët e përditshme si përgatitja e bukës, fshirja e rërës nga streha dhe larja e rrobave me dorë në kohë të vogël kërkonin kohë, por Albaz ishte e vendosur ta vazhdonte arsimimin e fëmijëve të saj. Unë nuk e humb kohën në tend. Unë mësoj Kur'anin, unë mësoj poezi dhe fal Zotit. Fëmijët e mi janë si të gjithë fëmijët palestinez. Dhe ne të gjitha nënat duam që ata të jenë njerëzit më të mirë. Duam që të marrin të gjitha të drejtat e tyre që ne u privuam. Fëmijët tan po vuajn, janë të privuar nga këto të drejta, por ne si gra jemi të duruara dhe punojmë shumë. E gjunjëzuar brenda çadrës, vajza e saj Anod recitoi një poezi në arabisht me një intonacion të gjallë. Albaz ul me djalin e saj Sualem, duke i mësuar atij anglishtën bazë. Izraeli filloi fushatën e tij në Gaza, pasi militantët e Hamasit që kontrollonin territorin sulmuan qytetet izraelite më 7 tetor, duke vrarë 1200 njerëz dhe duke kapur 253 pengje, që atëherë rreth 30.000 njerëz janë konfirmuar të vrarë në Gaza sipas autoriteteve shëndetësore, me mijëra të tjerë të vdekur dhe të pagjetur në ndërtesa të kthyera në Djerina. Një studim që zbardhë gjyqet ndaj drejtuesve të nomenklaturës së lartë komuniste është prezantuar në shtëpinë e Evropës. Zbotimi sjell në këtë ditë të kujtesës akuzat dhe dënimet për Nexhmia Hoxha, Ramiz Alin, Arani Çelën dhe dënimet e tyre në vitin 1996. Shaqir Hasani është një nga gjykatësit e parë të Shqipërisë që kishte dalë nga komunizmi e që do duhej të jepte dënime për ata që kishin urdhëruar dhe dënuar me burg. Pushkatime dhe pa gjyqje tortura për mira shqiptar. Sa dhe si do duhet të dënoje në Nexhmia Hoxhën të vene diktatorit apo edhe një gjyqtar që kishte marrë vendime për pushkatime dhe ekzekutime në grupe? Pavarësisht se ata kishin bërë krime tepër të shëmtuara, mua ndjesha shumë keqardhje, se ata ishin burra të vjetër. Dy jetë si ka askush. Plus kësaj, unë vija me një familje fisnike që kisha bën nga ata rreth 93 vjet burg, të vjetra të internuar. Në një ditë gjykimit, i pandera një qela, pinte një kanaqe në tavolin si me zorë. I thash venë mbi tavolin, duke shkel rregullat ligjore të një gjykimit. I thash unë e di se të parton ju kërkoj ndjesë, i keni bën me pigurinë në burgje komuniste, por do t'ju tregoj që unë nuk jam si ju. Pi, se je burri i vjetër, edhe për çdo kohë, në çdo moment, mund të kërkoni sepse këtu nuk kanë ardhur për tu hakmar, po kanë ardhur për të gjykuar për dënimin të drejtë. Ai njihet si gjykatësi që dha tre dënime me vdekje, po për shkak të ligjeve europiane, ato nuk mundën të zbatoheshin. Plumin e fundit maskoket gjithmonë e jepte prokurori. Ju kishte dhënë 11 veprimin maskoket në ndonjënin e fut gjallë në dhe. Edhe kur është zbuluar nga varri, kishte dorën duke ngjitur për medal nga vari nga groposja, se jo varë, se nuk ishte varë. Por erdhën ca dëshmitarë, ku hoqen në falni qorapet, dhe ishin heqë thonjë me pinës elektricisti, tortur mesjetare. Vetë vetë ju limë pyetja, qëfar mund dënohesh me pak se pushkatim një person që ka marrë qindra e qindra jetë njërësish, edhe si kur t'ishin shpenë ose kash, ata mëritonin minimumi pushkatim. Por, që t'jem dhe i sinqer, ne dinim që ata nuk pushkatoheshin, sepse veni jon kishte nënshkruar një marrëveshje me Bashkimin Evropian që ishte pezulluar ekzekutimi i dënimit në vdekje, dhe më vonë ata bën ankimin në gjykatën e apelit. Procesin e tranzicionit edhe për drejtsinë shqiptare, Hasani shpjegon kështu. Sa të kemë dhënë vendimin, avokatët e Rapi Minos dhe Luftar Amiz dhe Rani Çelës, më janë thënë mua, Shaqir Hasane, një gjë Shaqir Hasani, na dënove profesorët tanë, nuk do bësh kur hajnë në drejtësi. Në vitin 99 jam larguar nga drejtësia duke kundërshtuar komunistët e ri të ardhur në pushtet, sepse sot në drejtësi janë të gjithë fëmijët e këtyre personave që kena gjykuar ne. Akuzat, dënimet dhe në fund dëmshpërblimet që morën disa prej drejtuesve të lartë të komunizmit
Në vitet 90, përfshirë këtu edhe Nexhmia Hoxhën e Ramiz Alin, janë përmbledhur në një studim të prezantuar në kuadër të ditëve të kujtesës. Nga Nexhmia Hoxha, që u arrestua e dyta, deri tek Ramiz Alia, dhe pastaj, po them drejtues e lartë të sigurimit të shtetit, ministra të brendshëm, ishin 35 funksionar deri në vitin 97. Vendimet e vitit 97-99 i shpallën të pafajshëm të gjithë ato dënime që u dhanë më përpara. Studimi rrëfen disa prej gjyqjeve që u zhvilluan në Shqipëri në vitit 1996. Dhe këtu kemi ardhur në fund të ditarit të pasdites, më njëherë më pas në orën 20 si Zonë Brëndi do të jetë ditari Kosova me Rosalba Bejton. Për tëra zhvillime na ndiqni në faqen tonë të internetit adysjenen.com. Ndajemi këtu bashkë, miru pafshim.